Presidentja e Kosovës reagoi pas kërcënimeve për luftë nga presidenti serb duke folur për telegrafin vjos Osmani, theksues Aleksandar Vučić duhet a di që do dali dështuar një sesion në të kaluarën. Ndërkohë në Gjermani është mbledhur grupi kontaktit për Ukrainën dhe mbi zhvillimet atje dhe në Kosovë do të ndajmë pas pak një intervistë me ministrin e mbrojtjes Ejup Maqedonci, ndër të tjera në ditar juftoj të ndiqni. Franca ka hedhur poshtë pretendimet e kreut të inteligjencës së Rusisë se do dërgoj 2000 ushtar për të luftuar në Ukrainë. Këto janë dezinformata dhe provokime, ishte reagimi i Ministrisë së Mbrojtjes në Paris. Kërcënimi është në dyert e Europës dhe Lituania është më rrezikuara. NATO vjen prej javësh stërvitjen Steadfast Defender 24, më e madhja që nga lufta e ftoht. Stërvitja demonstron lidhjen e fortë mes aliatëve të NATO-s në Europë dhe Amerikën e Veriut, që duket se kanë ruetur të sigurt mbi 1 miliard njerëz për 75 vjet. Zbardhe skema ekzekutimit të Gentian Bejtjas, policia arreston një shtetas që kishte dy emrat të tjerë dhe që dyshohet të jetë autori i krimit në fushkruj. Po ashtu ndalua dhe një bashkëpunëtori i tij, pista kryesore është ajo e hakmarrjes. Rritja e pagave çon një gjallërimin e konsumit, por edhe në më shumë taksa të paguara nga qytetarët. Mbledhja e tyre bëri që në 2 muajt e parë të vitit, në arkën e shtetit të hynin 104 miliard lekë. Në rritje kanë qenë dhe investimet publike. Finlanda kryeson edhe një raportin e lumturisë botërore. Shqipëria për deri në moshën 30 vjeç ka një përmirësim teksa renditet e 66-ta, ndërsa për ato deri në 60 vjeç, indeksi liston vendin ton të 100-tin. Raporti matë mbështetjen sociale të ardhurat, shëndetin lirim, bujarin dhe korrupsionin. Ju përshëndes, mirë se vini në A2CNN. Nis në këtë moment ditari informativ i mesditës për të përcjellë tek ju zhvillimet kryesore të përmbledhura në 3 orët në vijim, për ta nisur sigurisht me aktualitetin politik. Paqja duket se është rikthyer mes palëve, nga kjo fillimjavë të gjithë palët duket se janë rikthyer në punën dhe në jetën normale në komisionet parlamentare, ndërsa mbledhje grupi dhe diskutime i paraprin seancës të enjtës në kuvend. Është data 21 mars, një tjetër datë që shënon edhe mbylljen, përfundimin e punës së komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore dhe palët do duhet të vijnë në lëvizje për të gjetur dakordësi të paktën për t'u rikthyer diskutimeve për kodin e ri elektoral dhe ndryshimet që do duhet të postojë ai. Ne do zhvendosemi në lidhje të drejtë për drejta me gazetarët tanë të politikës Ervin Koçi, i cili na pret në selin e Partisë Demokratike, atje ku do zhvillohet një mbledhje në këto momente, dhe me Fiorella Beleshin, e cila na përcjell së pari nga kryesia e kuvendit edhe diskutimet që priten në lidhje me emrat që do të përbëjnë dhe e komisioneve më të reja të ngritura fal dakordësisë me socialistëve dhe demokratëve të rithemelimit. Ervin, për çfarë vjen kjo mbledhje sot? Me gjas dhe me siguri për të dakordsuar qëndrimet që demokratët do të mbajnë nesër në seancë, me këtë rikthim në një seancë normale më në fund pas 5 muajsh? Zhvillimi i mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike vjen një ditë përpara seancës plenare të 21 marsit, që siç e përmendët ju, është mjaft me interes për opozitën për shkak se përkohë mbarimin e afatit të komisionit të posaçëm parlamentar për reformën zgjedhore. Përrëdhoi demokratët duhet që të diskutojnë ndërmjet tyre për të gjetur emrat e strukturës së re parlamentare që do të ngrihet për të shqyrtuar ndryshimet ligjore jo vetëm në kodin elektoral, por edhe ligjet e tjera që kërkojnë miratimi me 3/5. Krahas kësaj, duke qenë se nesër rikthehet normaliteti në seancë plenare, sigurisht që do bëhet ndarja e diskutimeve ndërmjet deputetëve të opozitës, duke qenë se rendi i ditës për nesër parashikon një sër pika që nga akti normativ sa i përket ndryshimeve të buxhetit të shtetit të miratuar nga qeveria pak javën parë deri tek ratifikimi i marrëveshjes me Kosovën, por edhe ngritja e komisioneve hetimore të kërkuara nga opozita parlamentare, nga Partia Demokratike. Por edhe do duhet të diskutohet gjithashtu edhe për emrat dhe për bërjen e antarëve të këtyre dy komisioneve hetimore, një komision hetimor i cili do të shqyrtojë ndërhyrjet në sistemin Teams dhe një tjetër që do të shqyrtojë kontratat koncesionare të sterilizimit në fushën e shëndetësisë. Dakord, ndërkohë Ervin, flasim dot me emra për ata që janë të pranishëm në këtë mbledhje sot, pra gjatë qëndrimit përgjatë këtyre minutave aty. Ke mundur edhe të veçosh emra edhe mes atyre që kanë shprehur pak kënaqësi ndoshta për këtë negociata me socialistët? Sigurisht që grupi parlamentar i Partisë Demokratike përbëhet nga rreth 44 deputet dhe përjedhoi të gjithë pritet që të mblidhen pas pak në selinë e Partisë Demokratike për të vijuar diskutimi dhe shende herët për të ndarë nëse
kush ka ardhur dhe kush nuk ka ardhur, por gjithsesi vlen theksohet që mbart një interes të veçantë duke qenë se për herë të parë pas shumë muaj, pas pesë të tillë, demokratët do ndajnë ndërmjet tyre diskutime në seancë plenare për të vijuar dhe opozitën mund themi institucionale brenda sallës së kuvendit dhe jo më me flakadan apo me zhurmues në duart e tyre siç kemi parë gjatë këtyre pesë muajve. Ndërkohë, Ervin, flasim dot edhe për aleatët, sepse kujtoj që zoti Mediu ka qenë i pranishëm në një nga mbledhjet e grupit parlamentar të javës së shkuar. Duket se duhet një raportim edhe me aleatët, apo jo? Mund të jetë të pranishëm dhe aleatët e Partisë Demokratike, nuk është diçka e cilës është mohuar atyre pak në mbledhjet e fundit ku është bërë takimi ndërmjet mund të themi opozitës së bashkuar në parlament ku kanë koordinuar aksionet e tyre, por mbledhja e sot më shirur ndërmjet deputetëve të grupit parlamentar të PD-s do të jetë diskutim ndërmjet tyre për të mund të themi koordinuar aksionin opozitar. Çfarë kanë nesër parashikuar në rendin e ditës së Ervin? Seanca plenare e ditës së nesërme të nis me aktin normativ për buxhetin e shtetit të vitit 2024, një ndryshim të cilin qeveria bëri pas reformatimit të kabinetit qeveritar, duke e krijuar ministrinë e re për ekonominë dhe kulturën dhe për edhe duhet bëjë një rialokim fondesh. Krahas kësaj, ka bërë dhe disa rialokime të tjera në sektorë të tjerë, të cilat kërkojnë votën e parlamentit për të, mund të them, për të marrë dhe fuqinë ligjore si akt normativ. Krahas kësaj, janë ratifikimet e dy marrëveshjeve me Kosovën sa i përket njohjes së profesioneve, por gjithashtu dhe ngritja e dy komisioneve hetimore të cilat kanë qenë thelbi marrëveshjes së arritur ndërmjet majorancës dhe opozitës për të rikthyer normalitetin në kuvendin e Shqipërisë dhe pikërisht këto dy pika duket se do mbartin interesin kryesor sa i përket ditës së nesërme ku do të shihet dhe votimi i asaj pjesës tjetër të opozitës, asaj që drejtohet nga zoti Lulzim Basha, e cila në vetvete ka shprehur mosdakordsi sa i përket ngritjes së këtyre dy komisioneve duke konsideruar në thelb një pazar ndërmjet Partisë Demokratike të rithemelimit dhe majorancës. Krahas kësaj interesante është për të dhe vota e atyre deputetëve të grupit parlamentar të PD-s, më konkretisht Zoti Saljani, Zoti Sula, të cilët në vetvete kanë qenë disi kritik ndaj kësaj marrëveshje të arritur dhe do të shihet nëse qëndrimi i tyre, mund të themi, jo pozitiv ndaj kësaj marrëveshje do reflektohet edhe me votën në seancën plenare. Pasi është diçka interesante për të nënvizuar që nga data 5 tetor tashmë do duket se do të rikthehet votimi tradicional në sallën e kuvendit, votimi elektronik ku tashmë vota e deputetit mund të identifikohet lehtësisht për shkak se votimi elektronik pasqyron, mund të themi, dhe vullnetin e deputetit në Korale. Edhe diçka të fundit Ervin, meqense ke ndjekur vazhdimisht në muajt e fundit edhe betejën ligjore për vulën dhe logën mes dy partive demokratike, dy grupimeve Basha dhe Berisha. Pritet shqyrtimi në themeli çështjes së vulës, nuk e di koincidenca apo jo, por shorti ka caktuar edhe gjyqtarët, pasi gjykata e lartë zbardhi nga dhjetori edhe vendimin. Çfarë do të presim në vijim? Tani, unë e vura theksin, koincidenca apo jo, koha kur u zbardh vendimi gjykatës së lartë? Sigurisht që tashmë gjykata e lartë pas zbardhjes së vendimit ka bërë, mund të themi, ka kryer komplet detyrën e saj institucionale sa i përket vendimarrjes së marrë për ankimin e bërë në gjykatën e lartë sa i përket drejtimit të PD-s. Tashmë topi duket se është në gjykatën e apelit, e cila pas shortit ka trupën e saj gjyqësore të bërë nga tre gjyqtarë. Tani do duhet që relatorja e çështjes të caktojë datën se kur do të shqyrtojë, mund të themi, këtë ankim të bërë tashmë pranë kësaj gjykate. Pra do jetë një vendimarrje goxhaje rëndësishme, e cila në vetvete duket se do të, mund të themi, të sheshojë të paktën proceduralisht debatin publik sa i përket drejtimit të Partisë Demokratike, pasi është një çështje e cila vijon tashmë prej më shumë se 2 vite që nga mund të themi dhjetori i vitit 2021 tashmë jemi në marsin e vitit 2024 dhe ende nuk kemi një përgjigje institucionale për të thënë se kush është kryetari i Partisë Demokratike. Është zoti Lulzim Basha, i cili vijon ti në detyrë për shkak se dorëheqja e tij nuk u regjistrua asnjëherë në gjykatë apo komisioni përkohshëm i rithemelimit sipas statutit të miratuar në dhjetorin e vitit 2021. Janë këto pyetje të cilat drejtësia shqiptare do duhet t'i japë përgjigje dhe tashmë duket se gjykata e apelit e ka gjithë kompetencën e saj për ta bërë, pasi edhe gjykata e lartë ka dhënë udhëzime, mund të themi, të qarta për trupën gjyqësore se si duhet të veprojë për të dhënë një vendim që të, mund të themi, të pushojë shqyrtimin e ankimimeve gjyqësore të drejtimit të Partisë Demokratike. Më në fund Ervin mund të themi që së pari zoti Gazmend Bardhi e ka të qartë se kush është kryetari i Partisë Demokratike, teksa dje në një takim me strukturat e PD-s në Burrel, për herë të parë foli qartë së bashku me Sali Berishën si kryetar të Partisë Demokratike, apo jo? Pra, njohja e parë nga ana e tij të paktën edhe publikisht.
Proceduralisht zoti Bardhe ka njohur zotin Sali Berisha si drejtues të Partisë Demokratike që në momentin kur u bë pjesë e strukturave të rithemelimit si antar i kryesisë së saj. Por ditën e djeshme gjatë takimit strukturat në Burrel, zoti Bardhe e shprehu, mund themi edhe me z, se kush është kryetari i Partisë Demokratike përpara mbështetësve të mund themi të PD-s në Burrel dhe përjedhoi duke se tashmë zoti Bardhe e ka të qartë që zoti Berisha është mund themi udhëhesi i Partisë Demokratike ndonse ai vijon të jetë në arrest shtëpie për shkak se ka një betejë tjetër me drejtësinë sa i përket një akuzë të ngritur nga ana e prokurorisë së posaçme. Pavarësisht kësaj, duket se aksioni opozitar nuk është shkushtozuar, pasi fryma e zotit Berisha, lideri gjithmonë, është konsideruar paktën nga ana e rithemelimit si tepër e rëndësishme për të mbajtur të karikuar bazën e opozitës, duke qenë se tashmë jemi rreth një vit nga betejë arshme elektorale. Dakor, dhe mundohemi të mësojmë pak më shumë edhe në lidhje me përbërjen me antarët e komisioneve të sapo ngritura fal kësaj dakordësie me socialistëve dhe Partisë Demokratike të rithemelimit. Fiorella, besoj se zien kryesia e kuvendit dhe korridoret nga emrat që përfliten apo jo? Ka diçka zyrtare apo ende jo? Emrat janë përmbyllur nga të dyja palët, pavarësisht se nuk janë bërë publike, por asnjëra, si Partia Demokratike ashtu dhe Partia Socialiste, sidomos se majoranca pret që të mos publikojë emrat e saj fillimisht pa e parë se cila do të ketë kundërshtarët në këto komisione, dhe po pret nga ana e kësaj force politike në parlament që të jetë Partia Demokratike rithemelimit ajo që do të bëjë publike fillimisht emrat e 7 anëtarëve të saj për të dyja komisionet, si tek komisionin Timor Tim, gjithashtu dhe për kontratat koncesionare në sektorin e shëndetësisë, dhe më pas edhe majoranca të jetë më hapur për të bërë publike emrat. Por duhet të themi që aty CNN ka mësuar të paktën burime brenda kësaj majorance për grupin e punës të më shumë se sa palët kanë dashur të zbulojnë. Bëhet fjalë paktën për dy prej emrat, të cilët sipas burimeve do të jenë Klotilda Bushka, kryetarja e Komisionit të Ligjeve, dhe kryetari i Komisionit të Posaçëm të Reformës së Zgjedhore, Damian Gjiknuri, dy nga antarët e grupit të punës të cilët do të negociojnë me demokratët e rithemelimit. Njëri prej tyre do jetë Ojert Bylykbashi, për të cilën vetë zoti Gazmen Bardhi e ka thënë publikisht se do jetë një nga antarët, por të diskutuar të gjitha nisma që kërkojnë 3 të 5-a dhe për të gjitha nisma që kanë të bëjnë me integrimin evropian. Dhe duke se njëra projektligji më i parë apo nisma më e parë që pritet të shkojë te ky grup pune ka të bëjë me amnistinë penale. Pavarësisht se amnistia penale ka kaluar të gjitha procedurat parlamentare, të paktën në komisionet, me sa duket për shkak të kësaj kohe që do kanë marrë dispozicion, pasi nuk do të jetë ditën e nesme në seancë plenare, rezulton që do të jetë në prill, pasi java arshme është java e gjelbër dhe nuk ka seancë plenare. Gjithashtu i bie që me datën 4 prill është seanca e radhës kur palët mund të dërgojnë amnistinë penale në parlament për ta miratuar, por përpara se të shkojë në parlament do duhet që të kalojë te ky grup uri i cili pritet të ngrihet, pavarësisht se nuk do ketë një vendim në seancën e nesërme në parlament për ngritjen e këtij grupi pune, pasi nuk është një nën komision vendimarës, por është një grup i cili duhet marrë dakordësia politike më pas që të shprehen në më vot në seancë plenare. Do diskutoj pasi kanë ende disa pika demokratët dhe socialistët për të cilët duhet të gjejnë dakordsinë. Ministri i Drejtësisë ka deklaruar që ne do pranojmë protestuesit për t'i amnistuar, por për disa me disa akuza, jo me të gjitha akuzat. Për shembull, një nga akuzat paktën sipas burimeve që nuk do të amnistohet dhe nuk është pranuar deri më tani nga ana e socialistëve apo të qeverisë, pasi është një propozim i ministrit të Drejtësisë, ka të bëjë me kundërshtimin e forcave të rendit. Është një nga masa që cilat nuk do të amnistohet paktën deri më tani, ndërkohë duket se pas kësaj negociate dhe pas kësaj dakordësie e pashë në kuvend, Ministria e Drejtësisë ka reaguar dhe ka reflektuar përsa e përket një tjetër masë të cilat nuk e kishte përjashtuar fillimisht, por tashmë ka pranuar ajo që ka të bëjë me tubimin e palishëm apo edhe me shkatrimin e pronës. Janë dy të cilat socialistët me anë të nismëtarëve të tyre kanë pranuar dhe të jenë këta protestues të cilat do të amnistohen, por për para se të përfundohet dhe të bëhet gati gjithë produkti për ta nisur për ta çuar në parlament në prill, do dua që të marrë dakordsinë këtyre emrave dhe këtij grupi, mekanizmit të Komisionit të Ligjeve, të cilët do dua që të dakordsohen. Dua të themi që sipas burimeve nuk do të jetë një grup parlamentar 2-2, 2 nga opozita dhe 2 nga majoranca, por do jetë 3-3. Dhe rezulton që duhet të kemi edhe 2 emra të tjerë nga ana e Partisë Demokratike dhe një emër, të cilët përfitet mes disa anëtarëve të Partisë Socialiste në Komisionin e Ligjeve, pasi do të jenë të gjithë
kutet të kësaj force politike. E kuptoj, sa i takon demokratëve, Fiorella, të paktën nga përbërja e komisioneve, ka vend për t'i kënaqur të gjitha palët, besoj se ato të Bardhit, se ato të Berishës, që tani janë një grup në fakt të rithemelimi. Megjithatë, qoftë për të shpërblyer ato që i kanë qëndruar besnik zotit Berisha nga nisja e aksionit të tij, por edhe ata që më së shumti janë penalizuar në 5 muaj mosbindje në parlament apo edhe mosbindje civile jashtë institucioneve. Ka pasur një shqetësim fillimisht te grupi punës, me që nga 2-2 si që dekursuar në fillim për të shkuar në 3-3 antar të barabart, nëse socialistët vendosin kush, antari treti opozitës të ishte Enkeled Alibeja i besuar e Lulzim Bashës, të ishte edhe te ky grup pune për të përfshirë dhe për të bërë paktën përsa i përket ligjit elektoral për reformën zgjedhore, pasi Komisioni Posaçëm nuk do të ketë një produkt të përbashkët, të ishte edhe Enkeled Alibeja, të paktën ka qenë dyshimi i opozitës, por nga ana e socialistëve nuk është një shqetësim dhe nuk do vendosin kushte përsa e përket pikërisht këtij shqetësimi edhe kësaj retorike të opozitës, paktën e deklaruar jo nëpër media, por nëpër korridoret e kryesisë së kuvendit, dhe ndoshta përsa e përket antarit të tretë, është gjithmonë te ky ka ngjesur te ky problem, nëse do duhet apo do jenë edhe faktori ndërkombëtar i cili ka çuar palë deri në këtë moment që jemi tani, që të kemi një reformë zgjedhore gjithëpërfshirëse ku duhet të jetë pjesë edhe zoti Ali Bejaj, por ende nuk ka asgjë konkrete. Nëse zoti Bardhi do të dojë që të ndajë vendin deputetin e tretë me zotin Basha, apo do të jenë të tre antarët të Partisë Demokratike të grupit parlamentar demokrat. Nga ana tjetër, përsa i përket komisioneve hetimore, për socialistët nuk është një shqetësim, pasi do të jenë të gjithë antarët vetëm deputetë kësaj force politike. Ndërkohë mbetet për të parë gjithçka tek demokratët, pasi ka disa, paktën zoti Bardhi nuk e ka përjashtuar përfundimisht nëse do të nëse do të jenë të zotit Basha, por nga ana tjetër e ka deklaruar që nuk mund të jenë deputet të cilët kërkojnë të bëjnë dhe paktën duan të kenë gjithçka grupin të bashkuar përsa e përket çastit ndaj majorancës. Ka patur edhe kërkesa nga ana e deputetëve për të qenë për të drejtuar këtë komision, pasi janë disa emra të cilat të paktën janë folur nëpër korridoret e kuvendit, por ende nuk është vendosur përfundimisht përsa e përket drejtimit, dhe një nga emrat që ka qenë në më kritik për të drejtuar një nga komisionet, paktën ato komisionet i morë për Timsin, sipas burimeve ka kërkuar për ta drejtuar, por mbetet për të parë se ku do të jetë, ku do të shkojë vendimi i grupit parlamentar, se kush do ta drejtojë pikërisht komisionin hetimor për Timsin, ndërkohë përsa i përket konxhensioneve në shëndetësi, me sa duket emri është tashmë gati, por mbetet për të rakorduar me grupin dhe për të vendosur për të zyrtarizuar që më pas të kemi dhe emrat e Partisë Socialiste. Ndoshta do të kemi një dakordsi nga sot në mbledhjen e grupit në Selik, kështu që mbetet të shohim emrat e demokratëve fillimisht për të mësuar më pas dhe ato të socialistëve, sigur të shë do t'i mësosh dhe do t'na i raportosh. Faleminderit Fiorella Beleshi. Kam bledhe qeveria, kujtojmë dhe ne do t'njemi me vendimet me njërë sa po ministrat jenë gati, ndërsa vion në një tjetër aktivitet edhe takimi i Lulzim Bashës pas ftesës që pati edhe për disa partitë tjera opozitare, për ish presidentin Bamir Topi, si kurse dhe për Spartak Ngjelen. E shojmë live. Sens të besimit dhe të vlerave tona është transparenca, është dialogu, është konkurenca, duke filluar me konkurencën e ideve. Këto janë çështjet për cilat mblidhemi sot në këtë tryezë të parë dialogut. Sigurisht ka shumë më shumë për të kërkuar dhe për të arritur. Unë dua t'ju siguroj në emër të Partisë Demokratike që ne jemi jo thjesht hapur, po mirëpresim, e mirëpres me të dyja, me krahat hapur, kur thonë, vlerësimin, nxitjen, kritikën avokatit Ngjeles, që koha nuk pret dhe ky fakt duhet të jetë thelbi i takimit sotëm dhe i takimeve të ardhshme. Dhe besoj flas në emër të çdo kolegu të Partisë Demokratike, dhe ne jemi të gatshëm të ndërmarrim këtë debat, të ndërmarrim këtë dialog idesh thelbësore të programit për të nesërmen. Por njëkohësisht jam i vetëdijshëm, siç besojemi të gjithë, se kjo javë shënon edhe fundin e një maskarade në raport me reformën zgjedhore dhe si e tillë kërkon edhe në vim vëmendje maksimale politike. Sot këtu, nesër në kuvendin e Shqipërisë e kudo, për t'ia bërë qartë shqiptarëve që ne duam një reformë zgjedhore për përfitimin e tyre, ndërsa këta nuk duan një reformë zgjedhore
ose duan të bëjnë ato ndryshime që përfitojnë vetë. Se thelbi është që këta bashkëpunojnë sa herë kanë të nevojshme për intereset e tyre, por kundër interesave të shqiptarëve. Esencialisht, pa u futur tek ofertat, por duke parë ofertusit, kjo është ajo që na diferencon. Ne jemi rreth kësaj tryeze sepse besojmë se jemi një vlerë të shtuar për interesin publik, për interesat e shqiptarëve, duke filluar me reformën zgjedhore, ndërsa të tjerët janë bashkuar dhe ribashkuar në pazar, në të njëjtin pazar si 2008-s, për interesat e tyre kundër interesave të shqiptarëve. Na duhet qartësi, na duhet një kalendar veprimesh në raport me këtë, pra në raport me reformën zgjedhore, në raport me kodin zgjedhor, dhe natyrisht në raport edhe me gjithë çështjet e tjera, përfshirë edhe idet, platformën konkurruese, konceptet, programin e ardhshëm të këtij harku opozitar. Zoti Stojku, keni kërkuar fjalën. Përshëndetje të gjithëve. I nderuar zoti Basha, faleminderit për ftesën e Aleancës Demokracia Re. I nderuar zoti Topi, faleminderit për prezencën tuaj këtu. I nderuar katër ditë pas ekzekutimit të Gentian Bejtjas, në shtëpinë e tij është bërë mundur zbardhja e skemës së krimit dhe ndarimi i autorit të dyshuar. Në prangar shtetësi me iniciale IB, por që mban edhe dy emra të tjerë, i lindur në Milot dhe banues në Tiranë. Është ndaluar gjithashtu dhe bashkëpunëtori i tij. Pista kryesore është ajo e hakmarrjes, për shkak se Bejtja ka qenë një personazh i njohur i botës së krimit. Sipas njoftimit të policisë, nga hetimet e kryera, autorët janë afruar tek banesa e Gentian Bejtjas me automjetin e markës Land Rover Discover me ngjyrë të zezë dhe pas kryerjes së vrasjes. Po me këtë automjet janë larguar në aksin rrugor Larush-Kthuman. Pas kalimit të mbi kalimit të Fushkrujës, janë kthyer majtas. Pak metra më tutje në fshatrin Asan, kanë ndjekur automjetin dhe për të larguar nga vendi i ngjarjes kanë marrë një tjetër makinë tip Golf me ngjyrë të zezë, pa targ në pjesën e pasme, duke ndjekur itinerarin nga vendi i djegjes së automjetit në drejtim të rrugës kryesore Thuman-Fushkruj. Ata kanë devijuar djathtas në mbi kalimin e Fushkrujës dhe janë larguar në drejtim të fshatit Bubsh të Krujës. Todd Robinson, ndihmës sekretari amerikan për Byron Ndërkombëtare të Narkotikëve, garantoi mbështetjen ndaj institucioneve të drejtësisë shqiptare dhe policisë së shtetit dhe bëri thirrje për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. Mesazhi për një rëndësi kritike të drejtësisë së pavarur, teksa lufton korrupsionin dhe krimin organizuar, u theksua edhe në takimin me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Zyrtari i lartë amerikan theksoi nevojën e avancimit të reformës në drejtësi. Gjatë vizitës së tij në Tiranë, Robinson u takua me drejtuesit e SPAK dhe BKH-s, Altin Tumani dhe Aida Hajnaj, si dhe me drejtorin e policisë së shtetit dhe ministrin e drejtësisë. Robinson vlerësoi ecurinë e punës dhe arritjet e prokurorisë së posaçme, duke theksuar se qeveria e Shteteve të Bashkuara të Amerikës riafirmon se mbështetja ndaj SPAK do të vijojë me të njëjtat ritme, me qëllim arritjen e objektivave ligjore të kësaj strukture. Këto mesazhe i theksoi dhe në një takim më të gjerë me profesues të gjysori dhe deputet kuvendit të Shqipërisë, ndërsa sot Robinson zhvillon takime në Kosovë. Albanians are taking brave steps to start tough reforms. And I want you all to know that my colleagues and I in Washington recognize your hard work. But like any hard work of strengthening democracy and building accountability, it is a long and difficult path. And I would just encourage you, one, to know that you are making a difference, and two, don't give up. Keep going. We will count on you as a partner to combat transnational crime and corruption in the Western Balkans. But more importantly, ordinary Albanian citizens count on you. And I can promise that as you continue your work, the United States government will be your partner in this and will walk the path with you to support you and to support Albania.
Edhe pas pak në ditar, kërcënimet e presidentit serb Aleksandar Vučić kanë marrë përgjigjen e presidentes së Kosovës Vjosa Osmani. Vazhdimësi të deklaratave kërcënuese se do të sulmojë Kosovën e ka quajtur Osmani, teksa kryeministri Kurti ka kërkuar më shumë trupa të NATO-s në Kosovë, duke theksuar se Serbia po pret rastin për sulmuar fqinjin. A ka një rrezik real? Pas pak pyesim në ditar ministrin e mbrojtjes së Kosovës e Jug Maqedonisë, i cili na bashkohet live nga Gjermania, atje ku mblodhet edhe grupi kontaktit për mbrojtje të Ukrainës. Departamenti Amerikan i shtetit i bëri thirrje Kosovës dhe Serbisë që të vazhdojnë bisedimet me urgjencë për të zgjidhur çështjen e dinarit. Zëdhënësi Vedant Patel tha se dialogu i Bashkimit Evropian është kanali i duhur për normalizimin e marrëdhënieve. Departamenti Amerikan i shtetit ka lëshuar një tjetër thirrje për Kosovën dhe Serbinë, ashtu si emisari i posaçëm për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe zëdhënësi Dash Vedant Patel kërkon një zgjidhje urgjente për çështjen e dinarit. Gjatë një konference për shtyp, zyrtari përshëndeti takimin e krye negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel për këtë temë, ndërsa dialogu i lehtësuar nga Bashkimi Evropian e konsideroi si kanalin e duhur për zgjidhjen e këtyre çështjeve që lidhen me normalizimin e marrëdhënieve. Ne besojmë se këto diskutime duhet të vazhdojnë me urgjencë. Dialogu i lehtësuar nga Bashkimi Evropian është kanali i dur për zgjidhjen e këtyre çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ne kemi qenë gjithashtu të qartë në shprehjen e shqetësimeve tona se kjo rregullore e re që kufizon importin dhe përdorimin e dinarit serb në Kosovë. Ne kemi shprehur disa shqetësime për këtë dhe gjithashtu kemi përsëritur thirrjet tona si Kosovës ashtu edhe Serbisë për përshkallëzimin e tensioneve. Se përket deklaratës së presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, se autoritetet janë afër një marrëveshjeje për propozimin amerikan për përdorimin e euro si monedhë për pagesat nga shteti serb për serbët e Kosovës, zëdhënësi tha se do të konsultohet më gjerësisht me ekipin e departamentit të shtetit dhe do të dalë me një përgjigje. Ky reagim vjen pas vizitës zyrtare të emisarit Escobar në Kosovë, ku lëshoi kritika të ashpra në drejtim të kryeministrit Albin Kurti. Zyrtari Dash u shpreh i shqetësuar për jetën e serbëve të Kosovës, duke vlerësuar se vendimi për dinarin ka çuar në një krizë humanitare e cila duhet zgjidhur urgjentisht. Për këtë ka lënë në Prishtinë disa propozime amerikane. Presidentja e Kosovës, Vjosa Osmani, ka dhënë reagimin e saj të parë pas kërcënimeve me luftë lëshuara nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Duke folur për median Telegrafia, e theksoi se kjo është vazhdimësi e deklaratave të shumta kërcënuese se do ta sulmoj Kosovën. Njësoj si edhe në të shkuarën, ai duhet të di se do të dalë i dështuar, sepse të gjitha përpjekjet e Serbisë nga viti 1998-1999 e tutje që të pushtoj Kosovën dhe ta ketë territorin e Kosovës, kanë dështuar, u shpreh presidenti Osmani. Ajo shteh se dështimi i Serbisë ka ardhur nga sakrifica e madhe e popullit Kosovës në luftën çlirimtare dhe nga miqtë e Kosovës që kanë mbrojtur vlerat e lirisë dhe demokracisë. Zonja Osmani nënvizoi mes të tjerash për gazetën Telegraf se Kosova është me fat që ka mbështetje nga aleatët e saj. Në një opinion të publikuar në median amerikane, Wall Street Journal ngrihet alarmi se Rusia po kërkon të nisë një luftë në Ballkan. Sytë e Putinit janë drejtuar nga Kosova, teksa po nxit Serbinë për të hapur një konflikt. Putini dëshiron një luftë në Ballkan. Kështu titullohet një opinion i publikuar në median prestigjioze amerikane Wall Street Journal, në të cilin detajohen raportet e ngushta mes Rusisë dhe Serbisë dhe ndikimin që ka kjo aleancë në nxitjen e konflikteve në rajon. Autorët Ivana Stratner dhe Mark Montgomery, hulumtues në Fondacionin për Mbrojtjen e Demokracive, vlerësojnë se në një kohë kur të gjithë sytë janë drejtuar në Ukrainë, po lind një tjetër konflikt në Europë. Sytë e Rusisë janë drejtuar nga Kosova, ndërsa Serbia po drejton zhvillimet në teren, në një kohë tensione tepër të larta, hulumtuesit vënë në palë vizjet kërcënuese të Serbisë me vendosjen e ushtrisë në gatishmëri luftarake pas tensioneve të majit të kaluar dhe frikën amerikane se ishte bërë gati për të nisur një pushtim të Kosovës pas sulmit armatosur të shtatorit në Banjsk. Shqetësimet për një krizë të re shtyn Washingtonin të publikonte informacione sekrete të inteligjencës për rreshtimin ushtarak të Serbisë dhe për sulmin ndaj policisë së Kosovës. Disa ditë më pas Serbia u tërhoq nga kufiri, por është e dukshme që Beogradi dhe Moska po përgatitin një fushat tjetër dhune dhe provokimesh për vitin 2024. Rusia po kryen operacione të ndikimit me mesazhe në favor të luftës në Serbi dhe po dërgon armë, edhe Kina po dërgon armë.
Mëtej në opinionin e Wall Street Journal, thuhet se Serbia ka shtuar shpenzimet ushtarake këtë vit dhe vazhdon që të lejoj veprimtaritë të ashtuquajtërës qendër humanitare të menaxhuar nga Rusia pranë bazës kryesore të NATO-s në Kosovë. Kjo qendër ruse, sipas funksionarëve perëndimor, shërben si qendër spionazhi e Putinit në Ballkan. Ulumtuesit theksojnë se Serbia dëshiron dhe pret çdo pretekst për të vepruar. Lidhur me këto zhvillime shqetësuese, ulumtuesit i bëjnë thirrje fuqive perëndimore dhe NATO-s që të riorientojnë burimet diplomatike dhe ushtarake, por edhe të përdorin forcën e sanksioneve. Opinioni përmbyllet me faktin që Rusia ka nevojë për të hapur një front të ri në Ballkan për të hequr vëmendjen nga konflikti në Ukrainë. Dua me njërë të përshëndes, zotin Ejup Maqedonci, Ministër i Mbrojtjes së Kosovës, na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Faleminderit për kohën, zotin Ministër. Faleminderit për ftesën, Florin Terisi. Zotin Maqedonci, ju jeni në Gjermani, aty ku keni marrë pjesë në takimin e 20 të grupit kontaktit për mbrojtjen e Ukrainës, dhe nga atje bë të ditur se do t'i dërgoni Ukrainës mjete ushtarake. Është hera e parë që do dërgoni mjete në Ukrainë, apo jo? Për çfarë mjetesh bëhet fjalë dhe në çfarë sasie? Po, Republika e Kosovës, më saktësisht Ministria e Mbrojtjes, Ministri i Mbrojtjes dhe Komandanti i Forcës së Sigurisë së Kosovës, që nga fillimi i realizimit të takimeve të grupit të kontaktit, kanë marrë pjesë në baza të rregullta në këto takime dhe gjatë gjithë kohës ne kemi pasqyruar edhe prezentuar kapacitetet me të cilat mbështesim Ukrainën në luftën e saj të drejtë për liri. Kryesisht në herët kemi pas aktivitete trajnuese, të cilat ju kemi ofruar Ukrainasve, kurse së fundmi po kemi vendosur për mbështetje me pako mbështetje ushtarake. Më saktësisht kemi dy pako mbështetje ushtarake, një cilën e kemi deklaruar gjatë takimit virtual të grupit të kontaktit për mbrojtjen e Ukrainës dhe që përbëhet nga kamion taktik, nga automjetet taktike ushtarake, si dhe nga autoblinda ushtarake. Ky kontingent po i mbështetjes ushtarake do të niset gjatë javës së ardhshme për në Ukrainë dhe në këtë rast kemi mbështetjen e Ministrisë së Mbrojtjes së Mbretërisë së Bashkuar, e cila do të na ndihmojë në transportimin e këtyre automjeteve për në Ukrainë, kurse së shpejti ne do të kemi gati edhe pakën e dytë mbështetjes ushtarake për Ukrainën dhe që përbëhet nga municione, më saktësisht nga predha mortojash, 120 mm, 81 mm dhe 60 mm, që në këtë gjendje në cilën gjendet ushtria Ukrainës janë të domosdoshme për ta dhe ka qenë një ndër kërkesat kritike të Ukrainës që është pasqyruar gjatë takimeve të grupit kontaktit. Po nëse flasim për këto pako mbështetës, se zoti Maqedonci i keni pjesë të stoku të Ministrisë së Mbrojtjes? Po, i kemi nga pajisjet, nga inventari i Forcës së Sigurisë së Kosovës. Mirë po, ne jemi të vetëdijshëm për rolin dhe përgjegjësin që kemi si vend në kuadër të grupit të kontaktit për mbështetjen e Ukrainës. Republika e Kosovës është e vendosur që kraha aleatëve do të jetë e gatshme dhe angazhuar në përpjekjen e përbashkët për të frenuar autokratësit dhe hegemonit që janë prezente aktualisht në botë, po gjithashtu për të ndihmuar popullin e Ukrainës në luftën e tij të drejtë për liri. E kuptoj. Teksa ju gjendeni në Gjermani, zoti ministër, një paralajmërim i rënd, madje edhe një kërcënim është bërë nga presidenti serb Aleksandar Vučić, o me ne, o me Kosovën. Nëse ata zgjedhin Kosovën, Serbia do të presë momentin më të mirë të mundshëm dhe do ta shfrytëzojë mundësinë për të vepruar, ka thënë presidenti serb. Çfarë rrezikohet, zoti maqedonci, dhe këtu duat ju pyes, sa i mirë menduar është veprimi për të ndihmuar Ukrainën me predha dhe me mjete luftarake, kur Vučić ju kërcënon dhe ju nxjerr një armë nga Kosova? Ne kemi thënë disa herë që kërcënimi nga Serbia është i vazhdueshëm, sidomos për shkak të qasjes agresive dhe hegemoniste që ka politika serbe në raport jo vetëm me Republikën e Kosovës, por edhe me vendet përreth. Kjo deklaratë e fundit e Vučićit është shumë e rëndë dhe serioze, mirë po është vetëm një vazhdimësi e deklaratave që ndër vite autoritetet serbe i kanë bërë në raport me Kosovën, edhe kryeministri Kurti, edhe unë personalisht, po dhe gjithë leadershipi vendit e ka theksuar shumë herë, sidomos gjatë këtyre muajve të fundit, që rreziku i vërtetë që ndron të qasja agresive dhe hegemoniste e politikës serbe, e cila normalisht përmbushet pastaj me aspektin operacional, më saktësisht
me zbartimin e kapacitetet të tyre ushtarake në jug të territorit të Serbisë, jo lartë kufirit me Republikën e Kosovës, dhe ato forca janë me vite dhe me muaj në jug të territorit të Serbisë, po afër kufirit me Republikën e Kosovës, dhe kanë te zgjatje 28 bazat të përparme të ushtrisë dhe gjandarmërisë sërbe, cilat janë përgjatë vijës kufitare me Republikën e Kosovës. Mbështetja për Ukrainën është mbështetje që ne kemi obligim në kuadër të një koalicioni të vendeve demokratike, ne e shohim përgjegjësi pjesëmarrjen në atë koalicion. Lufta në Ukrainë nuk është vetëm luftë e ukrainasve, është luftë të gjithë neve dhe Serbia prezenton një politikë që gjithashtu është prezente kundër Ukrainës, që është influenca ruse në Republikën e Serbisë. Pra, në luftën e Ukrainës nuk luftohet vetëm për lirinë e Ukrainës, luftohet për të mundur autokracitë, luftohet për të penguar edhe frenuar hegemonitë në Evropë, dhe ne jemi të vetëdijshëm edhe për nevojat, edhe për kërkesat që dalin duke qenë pjesë e një koalicioni të tillë, por megjithatë mund të them sigurt që megjithatë ne i kemi bërë kalkulimet e mbrëmshme, ne kemi pajisje, mjete dhe sisteme armatimit të nevojshme dhe të gatshme për t'i përdorur në rast se kërkohet, mirë po shpresojmë gjithmonë lutemi që të mos ketë nevojë për përdorimin e tyre. Pra kontingjenti që është nisur për në Ukrainë nuk pengon aspektin operacional të zhvillimit të FSK-s dhe as gatishmërinë tonë për të qenë të gatshëm për të mbrojtur territorin dhe suverenitetin e vendit tonë. Ju thatë se këto përcënime të presidentit Vučić që janë në vazhdimsi është edhe qëndrimi i ambasadorit Hill, i cili thotë se aktualisht Serbia është më afër NATO se sa Kosova, këtë si duhet ta kuptojmë? Unë me vërtet nuk prezentoj, në kuptimin nuk spjegoj aspektin e deklarimeve të ambasadorit Hill. Në fakt edhe nuk kam mundur ta lexoj gjithë intervistën. Sigurisht intervista ka qenë në serbisht dhe është përkthyer në shqip, prandaj do të më duhet kohë që të analizoj për para se të jap ndonjë koment rreth kësaj. E kuptoj. Dhe meqense flasim për Ukrainën dhe meqense ju keni qenë pjesë e këtij takimi të radhës të grupit të kontaktit për mbrojtjen e Ukrainës, ka diçka konkrete zoti Maqedonci edhe në lidhje mbi kërkesën që zoti Zelenski bëri në muajin shkurt nga Tirana kur kërkoi bashkëprodhim të armatimeve edhe nga vendet e Ballkanit për ndihmor, pra ju po e ndihmoni Ukrainën me atë që është pjesë e stokut të Ministrisë së Punëve të mbrojtjes të Kosovës? Por ka diçka që mund të bëhet edhe për vazhdimsin? Po ne jemi në kontakt të vazhdueshëm me ministrin Peleshi, përveç bashkëpunimit në fushën e trajnimeve, në fushën e aktiviteteve të ndryshme, ne kemi diskutuar qysh në takimin e parë që kemi pas për mundësinë e bashkëpunimit tonë edhe në fushën e industrisë së mbrojtjes, më saktësisht në investimet të përbashkëta të dy vendeve për prodhimin e municionet, për armatimet të ndryshme, dhe vlerësoj që ne do të qasemi seriozisht të dy vendet, të dy ministrit në këtë aspekt, në mënyrë që të ndërtojmë kapacitete efektive dhe efikase të përbashkëta me qëllim që të adresojmë sfidat e të ardhmes. Në fakt, një paralajmërim për një situatë ndërë, siç është ajo e ditëve të fundit, erdhi pak ditë më parë edhe nga sekretari amerikan Antony Blinken, i cili ritheksoi edhe një herë nevojën domosdoshmërinë e rikthimit të Kosovës dhe të Serbisë në dialog. Ndryshe, sipas zotit Blinken, palët rrezikojnë të kthehen në luftën e viteve 90. Zoti ministër, ne kemi mësuar se Amerika nuk flet në ajër, sikurse kemi dëgjuar vazhdimisht edhe kërcënimin në kufi, të cilit vazhdimisht i është adresuar duke cituar burimet inteligjente herë kryeministri Kurti dhe herë presidenti Osmani. Zoti Maqedonci, ka një kërcënim real të sigurisë së Kosovës pranë kufive të saj, sepse edhe dje, në një intervistë për mediat e huaja, zoti Kurti tha se kërkon që të rritet prania e NATO-s në Kosovë, sepse sipas tij Serbia po pret vetëm një rast për ta sulmuar Kosovën. Ka një rrezik real? Po, pa tjetër këtë rrezik vetëm e kemi eksperiencuar në Kosovë gjatë muajit shtator, po më 24 shtator, kur një grup i organizuar, i armatosur dhe i uniformuar i mbështetur nga strukturat e sigurisë së Serbisë tentoi agresion të pjesëshëm të territorit të Republikës së Kosovës. Ky grup fatkeqësisht vazhdon të jetë i lirë në Serbi, vazhdon të zhvillojë aktivitete përgatitore atje dhe vazhdon të mos jap llogari për atë që ka bërë në Republikën e Kosovës. Në këtë aspekt
duke i shtuar kësaj edhe militarizimin e Serbisë, me theks të veçan militarizimin e zonës jugore të Serbisë për gjatë kufirit me Republikën e Kosovës, rreziku edhe kërcënimi është shumë real, dhe gjithashtu si kurse edhe kryeministri Kurti vlersoi që Serbia pret në një moment të saj të pavarshëm për të zhvilluar edhe operacione ushtarake kundër territorit të vendit tonë. Dhe kjo është e dukshme, veçanërisht duke pas parasysh mungesën e vullnetit të Serbisë për të përmbyllur çështjen e dialogut, më saktësisht për të nënshkruar marrëveshjen e orit, gjë që është kërkuar disa herë nga kryeministri Kurti, por që autoritetet në Serbi nuk kanë pranuar të bëjnë, dhe unë vlerësoj që synimi i tyre është neglizhimi me qëllim pritjen e një momentumi që ndërlidhet ndoshta jo vetëm me Ballkanin, por në një momentumi që ndërlidhet në aspektin e sigurisë, në aspektin global, në veçanërisht në Evropë, më saktësisht me rezultatin e luftës në Ukrainë. Por a ka edhe Kosova vullnet, sepse sa shanse ka zoti maqedonci që të dyja palët arrigjejnë në këtë moment vullnetin për të rikthyer në dialog dhe për ta çuar përpara marrëveshjen për asociacionin, kur Serbia vazhdon me kërcënime, kur orët e fundit është diskutuar dhe është rikthyer për diskutim projekti 5000 me ambicien e Vučić për të shtuar dhe forcuar forca speciale serbe duke arritur numrin e tyre nga 1500 në 1000 dhe besoj këtu dilema nuk ka. Apo jo zoti ministër, ku do të kërkoni ndihmë apo mbështetje në këtë moment zoti maqedonci? Euleks dhe KFOR është aty, policia e Kosovës është aty, forcat e sigurisë e Kosovës janë aty, sikurse edhe Shqipëria është në krahun tuaj. Po ndërkombëtarët, si mund dhe a do duhet të reagojnë për ballë kërcënimit serb dhe pasti aty rus? Faktikisht mandati i KFOR-it në Kosovë është ruajtja e kufirit, mes tjerash, në veçanti stabiliteti në Kosovë dhe në region. Dhe në këtë aspekt kanë mandat kryesor pra çështjen e ruajtjes së kufirit, pra pengimin e kthimit të forcave serbe në Republikën e Kosovës, po pengimin një agresionit të mundshëm. Unë vlerësoj që jo vetëm KFOR, po në veçanti ndërkombëtarët, Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara duhet të rrisin presionin politik ndaj Republikës së Serbisë për të ndalur çështjen agresive dhe hegemoniste jo vetëm ndaj Republikës së Kosovës, por ndaj fqinjve të tjerë përreth. Dhe pa një presion të tillë do të jetë pamundur që të kemi një paqe dhe stabilitet të qëndrueshëm në Ballkan. E kuptoj. Zoti maqedonci, faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi dhe vlerësoj faktin që qëndruat me ne për këtë intervistë dhe në këto minuta. Ju përshëndes. Faleminderit shumë. Mëtej në ditar, kërcënimi është në dyert e Europës dhe Lituania është më rrezikuara. NATO vjen prej javësh stërvitjen Steadfast Defender 24, më e madhja që nga lufta e ftohtë. Stërvitja demonstron lidhjen e fortë me aliatëve të NATO-s në Europë dhe Amerikën e Veriut, që duket se kanë ruajtur të sigurt mbi 1 miliard njerëz për 75 vjet. Franca ka hedhur poshtë pretendimet e kreut të inteligjencës së Rusisë se do të dërgojë 2000 ushtar për të luftuar në Ukrainë. Këto janë dezinformata dhe provokime, ishte reagimi Ministrisë së Mbrojtjes në Paris. Ecim më tej me lajmet e ditës. Komisioneri për zërimin Oliver Varhelyi kërkoi nga Këshilli i Bashkimit Evropian që të hap menjëherë kapitujt e parë të negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Sa i përket aplikimit të Kosovës për antarësim, ai tha se shqyrtimi i kërkesës po pengohet nga tensionet e vazhdueshme. Komisioneri për zjerimin dhe fshinësin e mirë, Oliver Varhelyi, u tregua jashtëpër me Këshillin e Bashkimit Evropian. Ai kërkoi që hapja e kapitujve të parë të negociatave me Shqipërinë të mos mbahen peng për të bëhet më njëherë. Efektivisht, ne shohim që Shqipëria ka përmbushur të gjitha kushtet për hapjen e kapitullit të parë, por sërish janë ata në anën tjetër të rrugës që duhet të marrin vendimin, pavarësisht se kushtet janë përmbushur. Ne kemi bërë propozimin shumë kohë më parë. Tani është momenti që Këshilli BE-s të mbajë fjalën e dhënë dhe të tregojë besueshmëri në procesin e zgjerimit. Tani ne dëshirojmë që kapitulli i parë të hapet më njëherë. Të njëjtën energji nuk e pati lidhur me aplikimin e Kosovës për antarësim, duke nënvizuar se një problem i madh është fakti i krizave të vazhdueshme dhe tensioneve. Fatkeqësisht, zhvillimet e fundit në Kosovë nuk e bëjnë më të lehtë për Këshillin e BE-s që të na e besojë ne detyrën për të vlerësuar aplikimin e Kosovës.
E kemi thënë shumë herë, kur Këshilli i besoi komisionit dhënien e opinionit për aplikimin, ne jemi të gatshëm ta bëjmë vlerësimin, por ne gjithashtu shohim qartësisht se në vend të qetësimit të situatës ne kemi element të rinj të tensioneve që dalin nga ky shtet. I fundit ka të bëjë me vendimin e Bankës Qendrore që ndaloi një monedhë të huaj. See very clearly. Se përket Maqedonisë së Veriut, tha se për parimin në rrugën drejt BE-s varet nga qeveria që do të dalë pas këtyre zgjedhjeve. Për Serbinë, pengesë po bëhet Rusia. Of the Russian aggression. Vendet e Bashkimit Evropian ndodhen në krizë të vazhdueshme ushtarake prej disa vitesh. Vitet e fundit nga Gjermania, Franca dhe Britania e Madhe janë larguar një numër i lartë ushtarësh të rinj, duke e bërë akoma më të dobët mbrojtjen evropiane përballë kërcënimit të rusë në rritje. Gjermania dhe Franca kanë mangësitë të theksuar numerike të forcave të armatosura. Raporti vjetor i paraqitur në Parlamentin Gjerman tregon se në vitin 2023, rreth 1537 ushtar u larguan nga forca aktive ushtarake, duke e reduktuar atë në 181514 ushtar. Kjo nuk ka të bëjë me politikat rekrutuese të ushtarve të rinj, por tek largimet masive të trupave ekzistuese dhe aftësia për të mos i bindur që të mos largohen. Ndërkohë, ministri francez i forcave të armatosura, Sébastien Lecornu, prezantoi një plan për mbajtjen e talenteve për të nxitur personelin ushtarak të mos largohet. Këto probleme tashmë ekzistojnë në të gjitha kryeqytetet europiane, në të gjitha demokracitë që kanë ushtri profesionale pa rekrutim. Në takimet e NATO-s ne mund të flasim për pajisje, por tani ne flasim gjithashtu për nivelin e mbajtjes së ushtarëve. Ndërsa Europa po riarmatoset si reagim ndaj luftës në Ukrainë, vendet e tilla si Kroacia po mendojnë për të rikthyer rekrutimin e detyruar ushtarak. Të tjerë si Danimarka planifikojnë të zgjerojnë atë duke përfshirë edhe gratë. Për vendet që mbështeten tek ushtritë profesionale, sfida është i bëjnë forcat e armatosura tërheqëse, diçka që është e vështirë të bëhet në kohë papunësie të lartë, konkurrencë të ashpër nga sektori privat dhe ushtrimi të punës në distancë. Në Mbretërinë e Bashkuar ka pasur një mungesë vjetore të punësimit prej 1100 trupash, ekuivalente me 2 batalione këmbësorie. Parat luajnë një rol për t'i bërë njerëzit të qëndrojnë, theksojnë analistët ushtarak për Politico. Zoti Avni Islami, ekspert njohës për çështjet e sigurisë, na bashkohet në ditar. Rikthehemi një herë pas here në biseda me të për të mësuar diçka më shumë nga ajo se çfarë po ndodh. Zoti Islami, faleminderit për kohën. Gjithashtu. Zoti Islami, dua menjëherë ta nis me atë që është diskutuar më së shumti në 24 orët e fundit, përveç kërcënimit të presidentit Vučić, sepse do t'i kthehem pas pak. Projekti 5000, një projekt i vjetër, gati i një viti më parë i shpalosur nga Ministria e Mbrojtjes së Serbisë, por që rikthehet për diskutim. E para pse tani dhe çfarë është? Projekti 5000 është vazhdimsi i projektit 1500. Për shkak se në vit, deri në vitin 2006, Serbia kishte 1500 trupa speciale, që në fakt janë trupat të cilat janë të dizajnuar dhe të trajnuar për sulme të ndryshme dhe jo për mbrojtje. Kështu që projekti i 1500 trupave speciale të ushtrisë Serbisë, tashmë kërkesa ka ardhur që në vitin 2024 ky numër nga 1500 të kaloj në 5000 trupa speciale. Kjo forcë konsiderohet se do të jetë drejt për së drejti e komanduar nga Aleksandr Vučić, që në fakt këta trupa speciale prej 5000 vetash të kryen operacione diverzante në zbulim kundër zbulim jashtë territorit të Serbisë për qëllime të caktuara. Në fakt jashtë territorit të Serbisë? Jashtë territorit të Serbisë. Dhe natyrisht edhe brenda, nëse i ka nosit rreziku presidentit serb, mirë po çka është e rëndësishme, këto trupa janë të dizajnuar dhe të rekrutuar që të kryjnë operacione edhe jashtë territorit të Serbisë. Pra këtu bëhet fjalë për territorin e Kosovës dhe kjo ndërlidhet pikërisht me deklaratën e Aleksandr Vučićit, kur perëndimet i drejtohet o me ne o me Kosovën. Pra, në rast se kërkesat e Serbisë dhe projekti i saj për aneksimin e Kosovës
në veriu në ndoshta për gjithë territorin e Kosovës, kur thot se ne presim një moment të përshtatshëm, atëherë kjo ndërlidhet edhe me aktualizimin e projektit PASMI, ku këto trupa speciale do të vepronin dhe jashtë territorit të Serbisë, pra do të kryenin operacione mbrana territorit të Kosovës, pa shenja dalluse në mënyrë që të mos akuzohet drejt për së drejti shteti i Serbisë. Pra, kjo është një projekt i cili, si pas Aleksandr Vučićit, pritet të realizohet në vitin 2024, pra trupat speciale sulmuese të jenë të gatshme deri në fund të vitit 2024. Kur thoni sulme të ndryshme dhe jo për mbrojtje, e nisët a thonit pak më parë, zbulim, kundër zbulim, më pas, sepse shumë mund ta mendojnë edhe si trupa mercenare. Realisht këto trupa janë të dizajnuara dhe të trajnuara mirë që të kryen aksione diverzante, të deportojnë jo vetëm në kufi, por në thellësi të vendeve të tjera, në mënyrë që të marrin dhe informacionet nevojshme, të përdorin teknika dhe taktika luftarake në mënyrë që të kryen aksione dhe të tërhiqen. Pra, janë trupa që në një farë mënyre janë forcë e kombinuar, para ushtarake, forcë ushtarake, që do të ishin pa shenja dalluese, që në rastën do një sulmi, eventual në një vend tjetër, të mos identifikoheshin dhe qeveria sërbe të mos merte përgjegjësi se kush i kryo aksionet e tilla. E kuptoj, kur ju thoni do të komandohen nga vetë Vučić, nuk do t'jene varsit të Ministrisë Mbrojtjes? Si pas standardeve të cilat është duke përdorur Aleksandr Vučići, këto trupa do t'i përdorte edhe brenda territorit Serbisë për të arruajtur pushtetin e vetë. Dhe rritja e nacionalizmit mbrenda territorit Serbisë do të ishte një garancë që këto trupa elite speciale prej 5.000 vetave ta arruajnë edhe pushtetin e Aleksandr Vučićit dhe në një farë mënyre edhe po të ketë ndonjë kundërshtin nga ona e opozitës, se popullet se do të shtypte me këto 5.000 trupa sepse janë një numër jashtëzakonisht i madh dhe besoj që në 10 vitin e fundit Aleksandr Vučić e ka militarizuar jo vetëm ushtrinë e vetë, por e ka militarizuar tërë sistemin e sigurisë së saj. E kuptoj, mund t'i dërgoj, duhet jemi të shqetësuar, zëtë islamist e Vučić, mund t'i dërgoj edhe në kufi me Kosovën? Ne duhet të jemi të kujdesshëm, por jo të shqetësuar, sepse në teritorin e Kosovës veprojnë forcët e sigurisë së Kosovës, e para që me mandatin e Këshillit të Sigurimit 1244 Alianca Veri Atlantike është e angazhuar edhe detyruar që ta mbrojë sovranitetin dhe integritetin territorial të vendit tonë. Dhe edhe brenda territorit të Kosovës është mandatuar ta mbrojë sigurinë, mirë po është forca e tretë, pra e para mbrenda territorit të Kosovës janë policia e Kosovës, Agjencia Kosovare e Inteligjencës, si dhe me mekanizma represiv dhe EULEX-i. Pastaj, nëse këtu organizata, pra nëse policia Kosovës kërkonë ndihëm nga unë e këfurit, ata janë të gatshëm të në gjdo moment dhe në gjdo situatë të i vinë ndihëm edhe brenda territorit të Kosovës. E kuptoj, këto forca speciale serbe, zotë Islami, janë më të stërviturit, por njëkohësisht edhe më të mirë paguarit në Serbi, nëse flasim në radhët e mbrojtjes? Pyetje me vend. Si pas një studimi që ka dalë nga Centra Kosovare për studimet e sigurisë, këta mercenarë, ose këta trupa speciale serbe, janë të paguara më shumë se sa një oficer i lartë mbrenda ushtrisë Serbisë. Pra, janë forca të cilat këto forca stimulohen, në mënyrë që të jenë të afta të i krynë gjithë detyrë dhe gjithë urdhë që i jepet nga presidentin sërb Aleksandr Vučić. Kësësoj mua më linë dyshimi edhe t'ju pyes nëse kanë qënë pjesë për shumbull e grupit Milan Radojčićit për sulmet e Banskës në 24 shtator. Unë besoj se
paraardhësit e këtij grupi mund të jenë, dhe unë besoj që në spoku në mesin e tyre ka pasur forca të tilla speciale, të cilat ishin të pajisura me arma të rënd. Mirë po, duke pasur parasysh që institucionet e sigurisë të Kosovës kanë qenë dhe tashmë janë të vëmendshëm dhe vigjilent, me sukses i kanë zbrapsur sulmin e 24 shtatorit në vitit të kaluar. Dhe unë besoj që institucionet e sigurisë të Kosovës edhe në të kaluarën, por edhe në tashmën, në kone tashmë, kanë shtuar vigjilencën, kanë shtuar personelin, kanë shtuar madje logistikën në kufijim me Kosovën në mënyrë që institucionet e sigurisë, por në përgjithësi Kosova, të mos jetë në befasi ndonjë sulm i vogël eventual nga ana e këtyre trupave speciale, sepse në aspektin ushtarak, pra Serbia nuk guxon dhe nuk besoj që mund të ndërmarrë një veprim ushtarak karshi Kosovës, për shkak se këtu brenda territorit të Kosovës kemi aliancën më të fuqishme të botës, pra aliancën veri atlantike NATO. Dakord, po kjo nuk e ka ndaluar Vučićin që kërcënimet i ketë drejtë për drejta, dhe ku flasim mbi gjitha për ndërkombëtarët, o me Kosovën, o me Serbin, o doni ata, o doni Serbin, dhe ka një rrezik real, zoti islamist, ako edhe zoti Kurti një ditë më parë ka kërkuar më shumë trupa të NATO-s në kufi me Serbinë, se paralajmërimet kanë qenë të vazhdueshme dhe ne vazhdimisht i kemi diskutuar, por kur vjen një ditë edhe kërcënimi i Vučić, edhe kërkesa e Kurtit për më shumë trupa në kufi, do të thotë që diçka po zihen. Me deklaratën e fundit të presidentit Vučić, o me neo me Kosovën, dhe se ne do të presim në një moment të përshtatshëm që ta kthejmë Kosovën, se ta sulmojmë Kosovën, është një deklarat e cila ma në fund të regoj ftyrën e vërtet, qëllimin e presidentit Vučić, i cili në vazhdimësi trumbetonte si njëri pasës në rajon. Dhe tashmë ai i cili e kërcënon pasën dhe sigurinë në rajon, tashmë ka një adresë, sepse dhe publikisht e deklaroj presidentit sërbë. Unë mendoj që shteti sërb, me që është i rrethuar nga antarët e aliancës veri atlantike dhe në Kosovë kemi pikrisht trupat e NATO-s, unë besoj që nuk guxon të ndërmarrë një aventur të tillë. Mirë po, por i theksoj tek projekti 5000, tek trupat speciale 5000, ku presidenti i Vučić, me që nuk ka për llogaritje të mirë që të konfrontohet drejt për së drejti me aliancën e veri atlantike, atëherë mundësia e tij është që përmes këtyre trupave të përpiqet të ndërmarrë ndonjë aksion blet dhe në një mënyrë ta zëm pushtetin lokal i cili do të bëhet tash me zgjedhjen e që do të mbahen në katër komunat veriore, të ndikoj drejt për së drejti tek udhëhecit e tyre, tek popullata jo shqiptare në veriun e Kosovës në katër komuna, në mënyrë që të kryej aksione në emër të popullit lokal serb. Kjo është, mendoj, është strategjia e Aleksandr Vučićit, por unë, me që unë e di dhe institucionet e shtetit e din këtë, atëherë unë besoj që nuk do të lejoj një befasi të tillë dhe se institucionet e sigurisë të Kosovës do të jenë vigjilent, do të parandalojnë aktet të tilla, të cilat do të përpiqet që Aleksandr Vučić përmes këtyre trupave të ndërmarrë Kosovën. Strategji e Vučić apo strategji edhe Vladimir Putinit, sepse kjo deklaratë u bë vetëm pak kohë pasi Putin doli dhe shpalli fitoren dhe triumfin e tij në zgjedhjet e fundjavës së shkuar në Rusi, dhe koincidencë që Vučić të kërcënoi më njëherë pas fitores së Putinit nuk është, dhe megjithatë kur Rusia vazhdon ta përdor Kosovën duke kërkuar edhe një mbledhje të Këshillit të Sigurimit në OKB të hënën e ardhshme, pikërisht në 25 vjetorin e bombardimeve të NATO-s ndaj Serbisë në Kosovë. Koincidencë nuk mund të jetë. Asgjë nuk është rastësi. Edhe kur është rastësi, nuk ndodh rastësia. Gjithçka është e koordinuar mes presidentit rus dhe ati Vučić. Aleksandr Vučić është një mini satelit i politikës së presidentit të Rusisë, dhe në vazhdimësi përpiqet që të dyja ta shfrytëzojnë njëra tjetrën.
Dije që Serbia është një vend i cili ka shkaktuar luftra dhe në të kaluarën dhe përpiqet që të zëroj shtu tokat e ti që të jetë në të zëroj në dëm të shteteve të tjera. Por unë prapë po e ritheksoj, edhe për kundër këtyre tentativave të Rusisë e cila përpiqet që politikat e veta të shtrim Ballkan, përmes Serbisë e përmes Ballkanit të ndikoj drejt për së drejti dhe në Evropë, unë besoj që kjo tashmë është e ditur me shekuj dhe unë prapo e them që bashkësia ndërkombëtare, pra bashkimi evropian në koordinim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk do të lejojë ndonjë befasi, qoftë në Kosovë, qoftë në Bosnjë-Hercegovinë, që të destabilizohet Ballkani dhe pastaj edhe Evropa. E kuptoj, Zoti Islami, falenderit shumë për kohën, kënaqësi dhe shtërues si gjithë një biseda me ju edhe për të na sjellë detaje që nuk diskutohen shumë në media, por që i rikthejmë vazhdimisht edhe në këto biseda së bashku. Ju përshëndes, falenderit. Kënaqësi ime, ju përshëndes. Dhe ndalemi këtu, shkurtimisht ka publicitet, rikthehemi pas pak në studio, aktualiteti politik dhe gjithçka diskutohet edhe në korridoret e kryesisë së kuvendit në Pragë edhe të seancës së ditës së nesërme me rikthimin e normalitetit edhe me Partinë Demokratike të rithemelimit, diskutojmë gjithçka për politikën dhe mbi gjitha Partinë Demokratike me Jorida Tabakun pas pak. Është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agendë për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni. Zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes. Udhëhequr nga kureshtja dhe besimi. Për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Në një kohë kur politika prodhon kaos, është e nevojshme të shohim përtej lajmit. Qeveria ka nxjerrë nga sirtarët një qasje për të kontrolluar spakun. Në një kohë kur informacioni udhëhiqet nga agjendat, është e nevojshme të bëhen analiza faktike. Për të mos u dorëzuar errësirës mbytyse të sistemit të vjetër drejtësisë. Edi Ramën e mbron vetë Altin Dumani. Në një kohë krizash, kërkohet gazetari cilësore. Ne kërkojmë normalitetin më një herë. Ata kanë zënë karrige. Ti mbajnë karrige. Skedari politik. Një emision nga Ervin Koçi. Çdo të shtunë në orën 20 në A2 CNN. Qytetarët kanë folur. Kanë qenë rreth 1.2 milion fletë votimi në kutit. Shqiptarët e bën zgjedhjen e tyre.
Tropoja shkon rozë. Bashkia e Devollit po surprizon me rezultatin. Në Gjirokastër trendi duket në favor të Zotit Golemi. Rezultati është goxha i thellë. Verdikti foli përmes votës. Kandidatët e Partisë Socialiste kryesojnë pjesën më të madhe të bashkive. Ne raportuam me vërtetësi. Mbi 7000 votues nuk janë paraqitur në kutitë e votimit. Vjen procesi numërimit. Në Vlorë është bërë trend mos votimi. Bëhet në ritme të kënaqshme. Garat i jetë dëm për dëm. Numërimi ka nisur rreth orës 1:35 minuta. Herë pas here ka ndonjë fletë që është kontestuar. Numërimi sigurisht është mbyllur. Ketë surpriza dhe tronditje në rezultatet final. Të tre bashkitë fituese për Partinë Socialiste. Fitoi me 55.000 vota plus. Ai deklaroi se do fillon zgjedhjet. Në ngjarje më të rëndësishme, A2 CNN është aty. Në kërkimin ton për të fshehtën dhe sekretën, shpesh harrojmë faktet evidente. Ndoshta nga që jemi mësuar me to, apo nga që zgjedhim të mos i shohim. Të fiksuar pas të jashtëzakonshmes dhe sensacionales. Harrojmë të vërtetat flagrante, që janë gjithnjë aty, para nesh dhe brenda nesh. Elefanti në dhomë, një program nga Ervin Qafmolla, çdo të shtunë, në orën 17:30. A2, partner ekskluziv i CNN në Shqipëri. Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të ditarit, ajo që ishte paralajmëruar nga Benjamin Netanyahu ndodhi, qyteti jugor i Gazës, Rafah, është zgjuar në rënoja si pasojë sulmeve të Izraelit. Janë shënuar me 10 viktima të martë, duke shpallur edhe një ditëzie për banorët e Palestinës. Blinken bëri thirrje për bisedime në Washington. Izraeli ka nisur sulmet mbi Rafah, një operacion i paralajmëruar nga kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu, i cili i ka qëndruar deri në fund besnik planit të tij për ofensivën në Gazën Jugore. Sulmet ajrore izraelite goditën dy shtëpi dhe një apartament në jug të Gazës, duke vrarë të paktën 14 persona, përfshirë gra dhe fëmijë, dhe duke plagosur shumë të tjerë. Palestinezët janë duke kërkuar midis rënojave për të afërmit e tyre në vendin ku u sulmuan. Unë jam nga qyteti i Gazës. U zhvendosa në disa qytete dhe 4 ditë më parë përfundova në Rafah. Kudo që ka bombardime ne largohemi. Nuk dim çfarë të bëjmë. Kudo që të shkosh ka bombardime dhe vdekje. Ka njerëz që vdesin kudo që të shkosh. Mut. Palestinezët të martën e shpallën ditëzie. Ata vajtuan mbi trupat e të dashurve të tyre, të cilët u vranë nga ushtria izraelite. Gratë qanin, ndërsa njerëzit umblodhën rreth trupave të mbështjellë me çanta bardhë zi. Ne jemi në Ramazan, njerëzit kanë syfyr për të përgatitur për agjerim, por ne jemi duke bërë syfyr mbi mbetjet e trupit, gjakun dhe dëshmorët. Ky është fati ynë dhe falenderojmë Zotin. Izraeli ka mbështetjen e SBA-s, mbështetjen evropiane dhe mbështetjen e gjithë botës. Ata i mbështesin me armë dhe avion, ata tallen me ne dhe dërgojnë 4 ose 5 ndihmë ajrore, vetëm për të shpëtuar fytyrat e tyre. OKB dhe sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka ngritur alarmin e pasigurisë ushqimore për popullatën në Gaza. Gjatë vizitës në Filipine, Blinken nënvizoi urgjencën e rritjes së shpërndarjes së ndihmave humanitare në territorin palestinez dhe duke i bërë thirrje Netanyahut të dërgojë një delegacion për bisedime në Washington.
çfarë po ndodh në terren dhe a ka gjasa që palët të shkojnë drejt një armë pushimi, sidomos në këtë ditë muaj të shenjtë të Ramazanit me Marlin Laçin, studiues marrëdhënieve ndërkombëtare ndajmë sot një bisedë. Mirë se vjen. Faleminderit për kënaqësinë. Kënaqësi që jemi ne. Kënaqësi. Sa herë që flasim për mundësinë e një armë pushimi me palët të investuara të paktën për të ulur në dialog përfaqësues të Hamas apo ato të Izraelit, shohim që luftimet nuk kanë të ndalur dhe ushtria izraelite IDF-ja siç ne i drejtohemi ka treguar se tashmë synim ka edhe qytetin e Rafahut, ndaj cilit ka nisur sulmet një ditë më parë. Dukshëm Benjamin Netanyahu nuk po tërhiqet. Dukshëm. Po pse në Rafah? Dukshëm është një gjenocid i shekullit 21. Dukshëm hapur fare. Të paktën të gjithë mediat dita ditës po zbërthejnë duar nga zinxhirët e zionizmit ndërkombëtar për të treguar vërtet botës fytyrën e vërtet të asaj çfarë po ndodh në Gaza dhe në bregun perëndimor të okupuar. Nuk duhet të harrojmë pa treguar domethënë se Gaza është një qytet pothuajse 500 kilometra katror, nuk është një hapësirë e madhe, domethënë që mund ta cilësojmë me Rafah si një qytet në Gaza. Është thjesht një lagje ku ka një densi të jashtëzakonshme, densinë më të madhe në botë sot për sot, ku janë strehuar rreth 1.5 milion banorë të Gazës, të cilët janë deportuar nga veriu i Gazës nga forcat e IDF-it. Dakord, po do të qëndrojë Netanyahu deri në fund, besnik planit të tij edhe për ofensivën në Gazën e Gore, dhe pse kaloi atje duke e ditur që në fakt pjesa më e madhe e banorëve të Gazës janë zhvendosur atje, pra qytet pas qyteti, kilometër pas kilometër kanë përfunduar aty. Absolutisht, sepse thirrjet e IDF-it ishin largoni drejt jugut, drejt Rafah Gate, drejt portës Rafah, portës dalse drejt Gadishullit Sinai. Më pas i dërguan edhe një herë në veri ku aty u bombarduan dhe numri i viktimave tashmë ka shkuar diku te 34.000 viktima, rreth 14.000 fëmijë të vrarë dhe rreth 9.000 gra. Dhe domethënë është bërë një mishmash i madh, domethënë si që të goditen sa më shumë civil. Vërtet atje ka betejë sporadike, domethënë urbane midis IDF-it dhe brigadës Kasam, por kryesisht të targetuarit janë civilët. Dhe ky është ajo anomalia e madhe që po përballet bota apo ky shekull 21 me një holokaust të ri që po ndodh kundrejt popullit palestinez në Gaza. Që nuk po ndodh vetëm në Gazën qendrore, po ndodh edhe në bregun perëndimor ku nuk ka pranit brigadës Kasam apo të Hamasit. Po goditen njerëz, po goditen civil, nuk po lejohen që të frekuentojnë vendet e tyre të shenjta, të paktën u ka minimizuar numrit për hyrjet në Xhamin Al-Aqsa, pasi po flasim për muajin e shenjtë të Ramazanit. Dhe këtyre njerëzve po i mohohet e drejta bazë, e drejta kryesore e të drejtave të njerëzit, e drejta për të besuar. Të paktën mbretërimin perëndimor, pastaj në Gaza, pastaj nuk diskutohet më për drejtat e njerëzit, sepse kanë shkuar në pikën më të ulët nga çun kam parë, domethënë deri më tani. Kriza e urisë është ajo që po vuajnë më së shumti të thirrjet edhe të perëndimit dhe të gjitha organizatave humanitare, edhe të atyre që janë stacionuar në Gaza, është se palestinezët, civilët, gratë, fëmijët po përjetojnë ndoshta të merrin ditët më të tmerrshme të jetës së tyre duke nisur nga mosushqyerja. Jam pamje të frikshme që na vijnë nga Gaza. Se nuk po don Netanyahu, jo vetëm si kryetar qeverie, por edhe si burr shteti, si baba, si prind, që ta shoh këtë situatë dhe pas tij edhe pjesa tjetër e botës. Sepse Netanyahu e ka humbur luftën me palestinezët. Qoftë me popullin e thjesht, qoftë me brigadën Kasam. U fol që IDF-i apo përfaqësuesit shtetëror të Izraelit nuk do shkonin drejt një tavoline me krerët e Hamasit, pasi e konsideronin organizatë terroriste, kaluan kohë dhe domethënë dita ditës ky zë u shua, më pas u ulën tavolinë me liderët e Hamasit, qoftë me Ismail Haniyen, qoftë me liderët e tjerë politik të Hamasit, sepse është ndarë në dy pjesë Hamasi, ka edhe lider politik, por ka edhe lider militar. Tashmë Netanyahu ka dy rrugë, ose të masakrojë të gjithë banorët e Gazës dhe ta bëjë Gazën pjesë të territorit izraelit, ashtu siç është edhe West Banku, ose të dalë para drejtësisë. Në qoftë se Netanyahu në momentin që tërhiqet nga luftimet dhe gjen gjuna përbashkët me Hamasin apo me ndonjë organizim tjetër politik
palestinez dhe të shkoj drejt një paqe, atëherë Netanyahu jo vetëm që ka rënuar karrierën e tij, po rrezikon që të përballet me akuzat e Afrikës së Jugut në gjykatën ndërkombëtare penale të Hagës. Dakord, ajo që palestinezët thonë është se Izraeli deri tani ka mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, së gjithë perëndimit dhe mbështetjen e gjithë botës që vazhdojnë të furnizojnë edhe me armë edhe me avion. Në fakt Marlinda, ka Izraeli vërtet mbështetjen e Amerikës dhe të perëndimit se në të vërtetë e para ndima nuk po dërgon vetëm Amerika dhe kohë të fundit armatime të paktën nuk ka dërguar, por është munduar të dërgojnë ndihma humanitare. Ku është ndihma e Izraelit në këtë rast? Ndihma e Izraelit është sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duam apo s'duam, ne kanë dërguar rreth 35.000 ton municione drejt IDF-it, drejt forcave të mbrojtjes së Izraelit. Pra ka një përpjekje nga perëndimi për ta mbështetur Izraelin, por dita ditës po zbehet, po flasim vetëm për nomenklaturat, po flasim vetëm për aspektet qeveritare, pasi në çdo kryeqytet perëndimor ka patur protesta masive për palestineze. Besoj që kanë tronditur të gjithë opinion publik mbar botror. Domethënë edhe në Tiranë. Ka patur edhe në Tiranë. Pati edhe në Tiranë, domethënë të dielën e shkuar. Pati në formë solidarizimi. Pjesëmarrje, pati mbështetje. Pati pjesëmarrje. Besoj se çdo protest i bën mirë çdo lloj shoqërie, është një protestë qytetare, demokratike etj etj. Dhe domethënë perëndimi tash është i dujzuar. A do vazhdojmë ne që ta mbështesim më tej çmendurinë e Netanyahut? Apo do i ndërpresim të gjithë furnizimet, siç bëri edhe Kanadaja dje, parlamenti kanadez vendosi mos ta furnizojë më me armë Izraelin dhe të shpalli njëjën e një shteti të ri palestinez. E kuptoj, gjë që Netanyahu kurrë nuk ka për ta pranuar, siç edhe ka thënë, por apo e humb Marlind, Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kushdo qoftë president, nuk e di çfarë do ndryshojë me ardhjën e Trump në lidhje me Izrael Hamas, sepse ka bërë të qartë Ukrainë-Rusi, por bëj, çfarë thonte Amerika deri dikur? Sepse jemi në pragun e rendit të ri botëror, Denisa. Jemi në pragun e rendit të ri botëror. Po pse rendin e ri botëror Amerika e vendos? Jo, faktikisht në fushbetej, domethënë, po e vendosin këto dy fuqi që po përbohen, se ka një problem, domethënë, nuk është kaq i thjeshtë ky konflikti Izrael-Palestinë. Mund të përsëris, domethënë, tezën e Samuel Huntington, lidhje me përplasjen e qytetërimeve. Domethënë, kemi qytetërim hebraik, i cili përplaset me qytetërim islam. Dhe i gjithë ky qytetërim islam bën për vete të gjithë botën islame, ndërsa ky qytetërim hebraik gjen mbështetje kryesisht tek pjesa e qytetërimeve kristiane, europiane dhe perëndimore. Dhe domethënë është i vetmi konflikt që mund t'i vendosë fitilat e një preludi të luftës tretbotërore. Pra, përhapja e këtij konflikti do përfshinte edhe vendet e gjirit, që janë Arabia Saudite, Jordania, Omani, Emiratet e Bashkuara, Turqinë, që është një fuqi me rëndësi të madhe në NATO, Pakistanin, që është një fuqi bërthamore, kryesisht mundet edhe Iranin. Dhe janë të gjitha vendet që kanë mbajtur qendrim përgjithësisht. Janë vendet që kanë mbajtur qendrim dhe nuk e di domethënë se sa do shtyhet kjo tragjedi që mundon popullin e Gazës, për t'i dhënë një prelud të fillimit të luftës së tretë botërore. Unë shpresoj që jo, shpresoj që vujtjet e qytetarëve të Gazës, po kujdo qytetarin botë që është humbur, mos të përfundojnë dhe të mos përhapen. Sa të sinqertë është Amerika edhe në përpjekje dhe në investimin e saj për të ndërmjetësuar një marrëveshje armpushimi të paktën për këto ditë që ne përmendëm gjatë Ramazanit dhe më pas edhe Egjipti dhe Katari të investuar po ashtu? Po faktikisht amerikanët nuk mund të jenë 100% sinqert në këtë konflikt. Sa kombajnan? Sepse për sa kohë që janë ata që vendosën krijimin e shtetit të Izraelit në vitin 1948, domethënë nuk mundet që të jenë amerikanët në tavolinë. Sigurisht nuk mund të jenë as vendet e gjirit sepse janë të lidhura direkt si Katari, si Egjipti, janë të lidhura direkt, të interesuara direkt në lidhje me konfliktin, se po flisim përpara për atë çështjen e përplasjes qytetërimeve. Prandaj që Katari dhe Egjipti kanë lidhje qoftë shpirtërore, por qoftë edhe gjenetike me palestinezët, kështu që vështirë se mund të jenë pjesë e kësaj tavoline. Besoj se instrumenta më të lartë ndërkombëtare mund të organizata e Kombeve të Bashkuara për shembull, mund të merret një strukturë organizatës Kombeve të Bashkuara të merret me uljen tavolinë të dy palëve, si palën palestineze që përfaqësohet nga Hamasi dhe si palën izraelite.
Të pyeta pak më parë, pse nuk po dëshiron Netanyahu që ta shoh atë situatë që po përjetojnë mijëra e miliona banorë të Gazas, më the që e ka humbur luftën me palestinezët. E ka humbur luftën. Po bota nuk po sheh? Bota e sheh. Ka dhe diçka Denisa. Ka dhe diçka. Domethënë, retorika palestinezësh, retorika institucionale, çfarë kërkojnë ato? Ato kërkojnë zgjidhjen me dy shtetëshmëri, two state solutionin. Kërkojnë dhe Jeruzalemin i ndorë sikur qytet të saj, ndërsa retorika qeveritare e qeverisë Netanyahu është retorik eskatologjike, që do thotë ai bazohet tërësisht në librat e tyre të shenjtë, bazohet tërësisht në Bibël dhe pak muaj më parë përmendi edhe duke u referuar Biblës një tekst për shfarrosjen ndaj Gazës, përmendi termin Amalek. Do të thënë që flitet për bëhet thirrje për shfarosje ndaj popullsisë së Gazës tërthoraz, ja? Sepse nuk ishte përmendur Gaza në. Do të thënë, kauza palestineze është kauzë që kërkon shtetformim. Ndërsa kauza izraelite është një kauzë e cila, domethënë, i përkon interesave eskatologjike të tyre. E kuptoj. Gjatë vizitës fundit në Izrael, pak ditë më parë, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken, por edhe kancelari gjerman Scholz, gjatë vizitës kësaj fillimjave në Izrael dhe në takim me Benjamin Netanyahu, thirrjen e kishin për dialog, të paktën për të rikthyer palët drejt dialogut, për të ndalur lufta dhe luftimet edhe për disa orë, dhe sipas tyre vjet e kuqe po kalohen, sidomos nëse flasin për civilët. Po flasin për Netanyahu edhe njëre bëri të qartë se nuk do armë pushim. Me qëfar do të kënaqet? Ti përmënda pak më parë shfarosje. Përmënda a i do kënaqet vetë me shfarosjen apo me dëbimin e të gjithë qytetarëve të Gazës. Dhe qëfar ndodhë pastaj? Qëfar ndodhë pastaj, Gaza kthehet në i territor izraelit dhe mbyllet totalisht çështja palestineze. Po Hamas? Sepse një nga arsyet kryesore për cilat Netanyahu tha që nuk do të ndalemi deri në ditën e fundit, deri në çrënjosjen e Hamas. Po. Dhe eliminimin e ushtarit më të fundit të Hamas. Çfarë do? Se ne nuk e dim kush janë ushtarët. Çfarë ushtrie ka sot Hamas? Absolutisht, sepse ndodhen brenda në tunele. Por domethënë ti okay, dakor, ai mund ta shkatërroj Hamasin. Por ai nuk mund shkatërroj tashmë ideologjinë. Që është përcjell tek masa tashmë në Palestinë. Do të thonë çdo person atje ka një të vrarë familje. Dikujt ju ka shkuar komplet fisi, dikujt ju kanë vrarë prindrit, dikujt ju kanë vrarë fëmijët. Prandaj që është kalcifikuar një urrëti i jashtëzakonshëm, është akumuluar një urrëti i jashtëzakonshëm, ai sa tashmë Rubikon i shkaluar. Nuk ka më kthim mbrapa. Unë gjykoj se në këtë përplasje nuk ka kthim mbrapa. Po për një popull nuk mund ta zhdukësh. Ai po tregon se ai po tregon domethënë që ka fuqi ta zhduke. Me bombardimet, më duke më zonë llogari askujt dhe duke u viktimizuar për më tepër. Domethënë, çfarë do sillni një politikë re amerikane, se ti fole pak më parë për një rend të ri botror që Amerika e ka humbur pak sa fuqinë e saj. Rikthimi i Donald Trump, çfarë mund sjell? Se ne kemi folur shumë për konfliktin ushtarak Rusi-Ukrainë, por faktikisht nuk i preferoj. Nuk e di sa kategorik ka qenë Trump. Nuk i preferoj shumë këto, domethënë, politikanët showmen të prizmit Trump, por gjithsesi Trump ka qenë i investuar në Izrael. Absolutisht. Shpalli edhe Jeruzalemin kur qytet. Por gjithsesi Trumpi, duke qenë një biznesmen i mirë, do japi palëve atë që të kërkojnë. Mbase edhe mund toleroj paksa, por që unë gjykoj se Trump mund të hedhë një hap drejt njohjes së një shteti palestinez në Lindjet Mesme. Mund ta bëj fakt kryer. Besoj. Kjo do të ishte zgjidhje? Apo gjykoj se besoj. Kjo do të ishte zgjidhje? Unë nuk e shoh si zgjidhje. Flasim për shumë muaj, jo, domethënë deri në nëntor apo në janar kur inaugurohet Trump. Mund të ketë ndodhur edhe një katastrofë tjetër humanitare dhe njerëzore. Edhe formimi i dy shtetëshmërisë apo two state solution i do ketë problemet e veta. E thashë më tej, Rubikon i shkaluar tashmë dhe është akumuluar një urrëti i jashtëzakonshëm ndërmjet popullatave atje. Dhe të imagjinosh domethënë që mund të jetosh me një kufi fare të vogël domethënë ndërmjet një shteti që para disa kohësh të ka gjenociduar, të ka vrarë, të ka masakruar, të ka lënë pa ushqim e tjerë, do jetë e vështirë. Unë shpresoj që gjithçka të shkojë drejt paqes, por që duke parë logjikën, domethënë e masave,
është vështirë që të shkojë drejt një paqe dhe drejt një shteti, drejt një zgjidhje me dy shtete. Ka një tjetër zgjidhje siç do të ishte ajo për të rrëzuar nga pushteti Benjamin Netanyahu? Sigurisht, do ishte hapi parë për t'i dhënë fund luftës. Dhe më pas palët një qeveri teknike, qeveri apo përmes negociatave? Teknokratësh, etj. Në përmjet negociatave dhe të dilej në një përfundim pak të ndalimi luftës. E kuptoj. Më pas të bisedoj për formimin e një shteti palestinez. Me gjithë shka që ka ndodhur, sa ka në dorë drejtësia ndërkombëtare për të bërë drejtësi nesër në përfundim të luftës? Po, tashmë Benjamin Netanyahu ka treguar që nuk pyet për asnjë strukturë ndërkombëtare. Do të thonë, ka hyrë vetë në atë çmenduri dhe nuk jep llogari as kujt, madje as Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pak ditë përpara Ben Gvir, ministri i sigurisë, që është nga përfaqësuesit e krahut më ekstrem të zionizmit, u shpreh se neve nuk jemi shteti, nuk kemi pjesë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kështu që nuk mund t'japin llogari as ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës. E kuptoj, por janë aleatët, janë ata që dërgojnë paratë, janë ata që dërgojnë ndihmat dhe që koordinojnë edhe politikën për pjesën tjetër të perëndimit. Marlin, faleminderit shumë, ishte kënaqësi që diskutuam bashkë dhe rikthyem në vëmendje këtë çështje, e cila duket se do të vazhdoj të diskutohet dhe të raportohet gjatë. Për shumë kohë. Faleminderit edhe. Faleminderit juve. Rritja e pagave çoi në gjallërimin e konsumit, por edhe në më shumë taksa për qytetarët, mbledhja e të cilave bëri që në 2 muajt e parë të vitit në arkën e shtetit të hynin 104 miliard lek. Në rritje kanë qenë edhe investimet publike. Rritja e pagave të individëve, por dhe konsumi më i lartë përmbushi në arkën e shtetit këtë vit, duke ja kaluar kushtu edhe vitit 2023. Ministria e Financave bën të ditur se në 2 muajt e parë të vitit u arkëtuan rreth 104 miliard lek, 6.85 miliard lek më shumë, ose thënë ndryshe 7.1%, ishin të ardhurat doganore, por dhe ato tatimore, që ndikuan pozitivisht në arkën e shtetit. Kontributin më të madhe dhan taksat e të punësuarve dhe sipërmarrjeve. Të ardhurat e mbledhura nga kontributet për sigurime shoqërore dhe shëndetësore, tatimin mbi të ardhurat personale, por dhe TVSH-ja arkëtuar neto, regjistruan dhe vlerat më të larta. Në rritje kanë qenë dhe investimet publike. Në 2 muaj për investime dhe të tjera nevoja, u shpenzuan 83.3 miliard lek, 12.2 miliard lek më shumë se e njëjta periudhë në 2023-shin. Të ardhurat ndjeshin më të larta se shpenzimet, bën që ekonomia e vendit të mbyllej pozitivisht në këto 2 muaj me gati 20.7 miliard lek të kushtyera deri në fund të vitit. Ministria e Financave për llogaritë që në buxhetin e shtetit të hynë 686.7 miliard lek dhe të shpenzohen 744 miliard lek. Deficiti, diferenca mes shpenzimeve më të larta se të ardhurat, për 67.3 miliard lekësh, do të mbulohet nga borxhet që do të merren brenda vendit. Finlanda kryeson edhe një herë raportin e lumturisë botërore, i cili u publikua së fundmi nga Kombet e Bashkuara. Raporti mat mbështetjen sociale, të ardhurat, shëndetin, lirin, bujarin dhe mungesën e korrupsionit për të përcaktuar lumturin kombëtare të një vendi. Shqipëria, përsa i përket lumturis, deri në moshën 30 vjeç, ka një përmirësim duke e kaluar në vendin e 66, krahasuar me një vit më parë kur e nditej në vend të 80, ndërsa për moshat deri në 60 vjeç, indeksi liston vendin ton të 100-in. Si pas raportit, Norvegjia, Suedia, Gjermania, Franca, Mbretëria e Bashkuar dhe Spanja janë vende ku të moshuarit tan janë dukshëm më të lumtur se të rinjt, ndërsa Portugalia dhe Greqia tregojnë modelin e kundërt. Afganistani dhe Libani, i shkatruar nga lufta, mbeten dy vendet më të palumtura në sondazh. Dhe Shqipëria, sipas indeksit të sapo publikuar të lumturisë, ka fituar disa vende, por çfarë i bën të lumtur shqiptarët? Ndjekim qytetarët përmes zërave të marrë nga gazetari Arment Pira. Sa të lumtur ndiheni? Mos e pyet më. Më e lumtur se mbesa. Mi, por mbesa, o zot, na shton jetën. S'ka më, ma mënyrë nuk ke ku ta çesh, ja. Që sa i bukur është. Ja. Leku të bën sa të lumtur? A çe do lekun? Çe do leku? I leku shkon e vin. Çfarë të bën ty të ndihesh e lumtur? Mami dhe babi, edhe gjyshi. Po ku do blen mami dhe babi çokoladë? Ndihesh e lumtur? Je i lumtur? Po. Po ku e gjeni më shumë të lumturinë? Tek gjërat e vogla, gjërat që mund aty ku nuk e mendon fakt, aty mund të gjesh edhe kur del për shëtitje me familjen, kur qesh me shoqërinë në një moment. A mendoj që varet pak nga natyra e njerëzve, dikush ka është pak më tepër pozitiv, anë nga përpiqet të mendoj pozitivisht, dikush mendon pak më negativisht, kështu që mendoj që varet nga personaliteti i personit. Unë fëmijët i kam jashtë.
Një në atinë, dy goca gjenë bani. Dhirë sa kam fëmijit jashtë, për mua të zera. Nuk e i lundur? Pa qatë, kërës ke fëmijit, qatë të rishë. Qoftë shpirtërisht, qoftë moralisht, qoftë materialisht, jam plot. Po me qëfar duhet i kënaqur njeriu sot? Me qëfar duhet a bëjt në jetë i lundur? Me kënaqur sot në ne dim se kush janë gjërat larë qoftë, vetëm, më thënë, mungesa, bravo, vetëm fatkeqësit, ato. Ju si ndjeni? Shumë e lumtur. Nuk kam ndonjë gjë tani, duke përjashtuar këto tragjeditë, vdekje, gjëra, se si kemi në dorë, kjo është pika. Pastaj njeriu çfarë kërkon? Mund të arrisi. Po, përpiqeni që ta mirni çdo gjë pozitive, pra pas stres, pa një nga një ditët. Ditët një nga një, pa. Ditët një nga një. Po sepse nuk e vlen. Unë se di çfarë sillen nesër një. Ti je jetoj sotshëm. Të ndihmon ti jesh më e karikuar. Po tjetër. Ti jesh përballon, di që deri në fund të ditës ti ke mbaruar impenjimet që ke marrë që në fillim të ditës, kështu që mendoj që kjo thjek lumtur, jo vetëm. Ne do të zhvendosemi për pak në Santander të Spanjës, atje ku i dedikohet plot një javë tërë lumturisë. Laura Corales Bustamante është motivuese e jetës nga Spanja, e cila pak më parë ka vizituar dhe vendin tonë. Si mi kesha, dy CNN, ajo ka zgjedhur të na përshëndesë edhe në ditën ndërkombëtare të lumturisë, duke na folur për shijen që i la udhëtimi në vendin tonë. Hola Albania, ¿qué tal? Mi nombre es Laura y hoy es el Día Internacional. Përshëndetje Shqipëri, si jeni? Unë quhem Laura dhe sot është dita ndërkombëtare e lumturisë. Ndajurime për këtë ditë. Jemi këtu në Santander të Spanjës, duke festuar javën e lumturisë me 6 ditë leksione falas për të gjithë publikun, për t'i orientuar të jenë pak më të lumtur. Para pak kohësh pata fatin të vizitoja vendin tuaj, të isha në Shqipëri dhe munda të njihja kulturën tuaj, gatimet, njerëzit dhe peisazhet e mrekullueshme, dhe kjo më bëri të ndihesha shumë e lumtur. Mua më bën të ndihem e lumtur natyra, e mbi të gjitha të jem me njerëzit e mi të dashur, dhe këtë të mund të ndaj me njerëzit e tjerë. Ndaj faleminderit Kristi, faleminderit Aulona, faleminderit a dy CNN. Shihemi shumë shpejt Shqipëri. Një puthje gjigante. Un beso enorme. Në rajonin e Vlorës, që përfshin qendra komunitare dhe shëndetit mendor, paraqiten çdo ditë deri në 30 persona që kërkojnë ndihmë për probleme të shëndetit mendor. Shifra këto që vijnë gjithnjë në rritje dhe janë thuajse të barabarta me rastet e gripit të stinës. Mes personave që kërkojnë ndihmë janë shtuar rastet edhe tek të rinjtë. Shëndeti mendor po është faqë gjithnjë më shumë raste të shtuara, si dhe me komplikacione nga më të ndryshmet në popullat. Në Vlorë, ku ndodhet një nga spitalet psikiatrike në vend, personat që kërkojnë ndihmë për problemet të shëndetit mendor po barazohen me ato që kërkojnë ndihmë për virozat e stinës. Duke qenë se qendra komunitare e Vlorës mbulon bashkinë e Vlorës, bashkinë e Imarës, bashkinë e Selenicës, ne po të themi mesatare realizojmë 25 deri në 30 vizita ambulatore çdo ditë. Psikiatri rendit edhe llojet e shqetësimeve si dhe grupmoshat më të prekura që kërkojnë ndihmë mjekësore. Kemi parë që grupmoshat më të reja që vijnë dhe kërkojnë ndihmë nga ana jon janë grupmoshat ose si të themi ata pacientë të cilët zakonisht kanë abuzuar me substanca, ku numri më të madh të kartelave ose të kartelizuara në qendrën komunitare të shëndetit mendore përbën diagnoza prapambetje mendore. Më pas është diagnoza skizofreni, që si që dim dhe skizofrenia është sëmundja me rënd në fushën tonë. Gjithashtu, kemi edhe pacient me probleme të humorit, me çrregullime të humorit, që klasifikohen në depresion, çrregullime bipolare, dhe duke kaluar më pas dhe të çrregullimet akoma më të lehta, që janë çrregullimet e ankthit. Spitali Psikiatrik i Vlorës Ali Mihali mbulon gjithë rajonin e jugut, sa i takon trajtimit të personave me probleme të shëndetit mendor, që nga Lushnja e deri në bashkinë e Imarës. 70 prindër e kujdestarë u proceduan penalisht vitin e shkuar me akuzën e braktisjes së fëmijëve të mitur. Të dhënat nga policia e shtetit tregojnë se në raport me 2022-shin, fenomeni u zhërua me 11%. Aktualisht janë 2500 fëmijë të marrë nën kujdesari nga institucionet, një pjesë të cilëve të trafikuar.
Trafikimi njerëzve është një histori që është përsëritur, si thua, edhe nuk kemi shkutur akoma zinxhirët për t'i dhënë shpëtim këtyre viktimave. Nga shtëpit e barit të shpërndarja lëndve narkotike, prostitucioni e madje lypja, djeme vajza shqiptare ende shfrytëzohen për qëllime seksuale, kriminale apo ekonomike. Trafikimi i qenieve njerëzore shfaqet në forma të ndryshme. Te gratë e vajzat merr formën e trafikimit të tyre për shfrytëzim seksual. Nga ana tjetër te djemt, kryesisht tek ata të rinj, shfaqet në formën e trafikimit të lëndëve narkotike dhe jo vetëm. Të rinjt ikin jashtë Shqipërisë dhe përfundojnë aktivitete të paligjshme atje. 70 prindër e kujdestar u proceduan penalisht vitin e shkuar me akuzën e braktisjes së fëmijëve të mitur. Të dhënat nga policia e shtetit tregojnë se në raport me 2022-shin, fenomeni u zjerua me 11%. Ne vetëm për vitin 2023, në fakt ne kemi pasur në mbrojtje 2500 fëmijë, ku një nga këto kategori janë dhe fëmijët e trafikuar, shfrytzuar, tërëdhësuar e kështu me radhë. Por në qëllim të përbashkët që kemi me ministrin dhe si qeveri, është ne po punojmë shumë fort për ndalime. Për 2023-shin ne kemi pasur 9 procedime penale. Të prindërve, të gjitha tyre personave, kujdestarëve ligjor të rritur madhor, që ka tentuar të kthejnë fëmijët e tyre në nga vendet e BE-s. Por rruga e ëndrave për lek të shpejt po josh më shumë se përpjekjet e institucioneve për të parandaluar trafikimin e qenieve njerëzore. Dhe Shqipëria, edhe nga pikpamja e kuadrit ligjor, edhe nga pikpamja e përpjekjeve që janë bërë në drejtim të trafikimit ose antitrafikimit të qenieve njerëzore, është zhvilluar shumë. Por lejoni të them që po aq është zhvilluar në mënyrë dinake edhe vetë fenomeni i sklavërisë moderne apo i trafikimit të qenieve njerëzore. Kështu që në këto kushte, gjithmonë kur flasim për antitrafikim, kemi parasysh një përgjigje shumë planshe. Për t'i dhënë zë nevojës për të rritur përpjekjet ndaj trafikimit të qenieve njerëzore, World Vision Albania bashkë me ambasadën britanike në Shqipëri çelën një ekspozit me piktura e vizatime të të rinjve. Nismës ju bashkuan më shumë se sa 114 dje me vajza, trej prej të cilve u vlerësuan edhe me çmime. Katër ditë pas ekzekutimit të Gentian Betjas në shtëpinë e tij është bërë mundur zbardhja e skemës së krimit dhe ndalimi i autorit të dyshuar. Në prangër shtetasi me inicialet IB, por që mban edhe dy emra të tjerë, i lindur në Milot dhe banues në Tiranë. Është ndaluar gjithashtu edhe bashkëpunëtori i tij. Pista kryesore është ajo e hakmarrjes për shkak se Betja ka qenë një personazh i njohur i botës së krimit. Sipas njoftimit të policisë nga hetimet e kryera, autorët janë afruar tek banesa e Gentian Betjas me automjetin e markës Land Rover Discover me ngjyrë të zezë dhe pas kryerjes së vrasjes, po me këtë automjet janë larguar në aksin rrugor Larush-Kthuman. Pas kalimit të mbikalimit të fushkrujës janë kthyer në të majtë. Pak metra më tutje në fshatin Hasan kanë djegur automjetin dhe për të larguar nga vendi i ngjarjes kanë marrë një tjetër makinë, tip Golf me ngjyrë të zezë, pa targ në pjesën e pasme, duke ndjekur itinerarin nga vendi i djegjes së automjetit në drejtim të rrugës kryesore Thumam Fushkruj. Ata kanë devijuar djathtas në mbikalimin e Fushkrujës dhe janë larguar në drejtim të fshatit Bubq të Krujës. Departamenti Amerikan i Shtetit i bën thirrje Kosovës dhe Serbisë që të vazhdojnë bisedimet me urgjencë për të zgjidhur çështjen e dinarit. Zëdhënësi Vedant Patel tha se dialogu i Bashkimit Evropian është kanali i duhur për normalizimin e marrëdhënieve. Departamenti Amerikan i Shtetit ka lëshuar një tjetër thirrje për Kosovën dhe Serbinë, ashtu si emisari i posaçëm për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar dhe zëdhënësi Dash Vedant Patel kërkon një zgjidhje urgjente për çështjen e dinarit. Gjatë një konference për shtyp, zyrtari përshëndeti takimin e krye negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë në Bruksel për këtë temë, ndërsa dialogun i lehtësuar nga Bashkimi Evropian e konsideroi si kanalin e duhur për zgjidhjen e këtyre çështjeve që lidhen me normalizimin e marrëdhënieve. Ne besojmë se këto diskutime duhet të vazhdojnë me urgjencë. Dialogu i lehtësuar nga Bashkimi Evropian është kanali i dur për zgjidhjen e këtyre çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë.
Ne kemi qënë gjithashtu të qartë në shprehjen e shqetësimeve tona se kjo rregullore e re që kufizon importin dhe përdorimin e dinarit serb në Kosovë. Ne kemi shprehur disa shqetësime për këtë dhe gjithashtu kemi përsëritur thirrjet tona si Kosovës ashtu edhe Serbisë për përshkallëzimin e tensioneve. Se përket deklaratës së presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, se autoritetet janë afër një marrëveshjeje për propozimin amerikan për përdorimin e euros si monedh për pagesat nga shteti serb për serbët e Kosovës, zotën si tha se do të konsultohet më gjerësisht me ekipin e departamentit të shtetit dhe do të dalë me një përgjigje. Ky reagim vjen pas vizitës zyrtare të emisarit Escobar në Kosovë, ku lëshoi kritika të ashpra në drejtim të kryeministrit Albin Kurti. Zyrtari i Dash u shprehi i shqetësuar për jetët e serbëve të Kosovës, duke vlerësuar se vendimi për dinarin ka çuar në një krizë humanitare e cila duhet zgjidhur urgjentisht. Për këtë ka lënë në Prishtinë disa propozime amerikane. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka dhënë reagimin e saj të parë pas kërcënimeve me luftë të dëshuara nga presidenti serb Aleksandar Vučić, duke folur për median Telegrafi. Ajo thekse se kjo është vazhdimësi e deklaratave të shumta kërcënuese se do të sulmoj Kosovën. Njësoj si edhe në të kaluarën, ai duhet të di se do dali dështuar, sepse të gjitha përpjekjet e Serbisë nga viti 98-99 tutje që të pushtoj Kosovën dhe të ketë territorin e Kosovës, kanë dështuar, shpreh presidenti Osmani. Ai shtoi se dështimi i Serbisë ka ardhur nga sakrifica e madhe e popullit të Kosovës në luftën çlirimtare dhe nga miqtë e Kosovës, që kanë mbrojtur vlerat e lirisë dhe demokracisë. Zonja Osmani nënvizoi mes të tjerash për Telegrafin se Kosova është me fat që ka mbështetje nga aleatët e saj. Bashkimi Europian ka ndëshkuar dyshen Vučić Orban edhe pse jo në mënyrë të drejtë për drejtë. Brukseli ka bllokuar projektin e madh të Hungarisë dhe Serbisë për hekurudhën e shpejtë që lidhte Beogradin me Budapestin. Serbia ka njohur prej kohë, ka nisur prej kohësh ndërtimin e saj me paratë e Kinës, por duket se projekti do të ndërpritet në Vojvodinë. Kjo ndërprerje do të bëhet pasi kontraktorët kinez nuk mund të ndërtojnë në përputhje me standardet europiane. Për këtë arsye, një pjesë e punimeve pranë Budapestit janë pezulluar. Mediat në Beograd shkruan se probleme me këtë projekt ka kudo. Kinezët po e qin dorën, ndërsa të pakënaqur janë dhe hungarezët, pasi ndërtuesit aziatik nuk din të zbatojnë sistemin europian të sigurimit të kontrollit të trenave. Për ta zgjidhur këtë ngërcë është vetë ofruar Gjermania, por Kina e ka refuzuar ndihmën. Në një opinion të publikuar në median amerikane, Wall Street Journal ngrihet alarmi se Rusia po kërkon të nisë një luftë në Ballkan. Sytë e Putinit janë drejtuar nga Kosova, teksa po nxit Serbinë për të hapur një konflikt. Putini dëshiron një luftë në Ballkan. Kështu titullohet një opinion i publikuar në median prestigjioze amerikane Wall Street Journal, në të cilin detajohen raportet e ngushta mes Rusisë dhe Serbisë dhe ndikimin që ka kjo aleancë në nxitjen e konflikteve në rajon. Autorët Ivana Stratner dhe Mark Montgomery, hulumtues në Fondacionin për mbrojtjen e demokracive, vlerësojnë se në një kohë kur të gjithë sytë janë drejtuar në Ukrainë, po lind një tjetër konflikt në Europë. Sytë e Rusisë janë drejtuar nga Kosova, ndërsa Serbia po drejton zhvillimet në terren, në një kohë tension është tepër të larta, hulumtuesit vënë në palë vizjet kërcënuese të Serbisë me vendosjen e ushtrisë në gatishmëri luftarake, pas tensioneve të majit të kaluar dhe frikën amerikane se ishte bërë gati për të nisur një pushtim të Kosovës pas sulmit armatosur të shtatorit në Banjsk. Shqetësimet për një krizë të re shtynë Washingtonin të publikonte informacione sekrete të inteligjencës për rreshtimin ushtarak të Serbisë dhe për sulmin ndaj policisë së Kosovës. Disa ditë më pas Serbia u tërhoq nga kufiri, por është e dukshme që Beogradi dhe Moska po përgatitin një fushat tjetër dhune dhe provokimesh për vitin 2024. Rusia po kryen operacione të ndikimit me mesazhe në favor të luftës në Serbi dhe po dërgon armë, edhe Kina po dërgon armë. Mëtej në opinionin e Wall Street Journal, thuhet se Serbia ka shtuar shpenzimet ushtarake këtë vit dhe vazhdon që të lejoj veprimtaritë të ashtu quajtërës qëndër humanitare të menaxhuar nga Rusia pranë bazës kryesore të NATO-s në Kosovë. Kjo qëndër ruse, si pas funksionarve përëndimor, shërben si qëndër spionazhi e Putinit në Ballkan. Hulumtuesit theksojnë se Serbia dëshiron dhe pret çdo pretekst për të vepruar. Lidhur me këto zhvillime shqetësuese, hulumtuesit i bëjnë thirrje fuqive perëndimore dhe NATO-s që të riorientojnë burimet diplomatike dhe ushtarake, por edhe të përdorin forcën e sankcioneve. Opinioni përmbyllet me faktin që Rusia ka nevojë për të hapur një front të ri në Ballkan për të hequr vëmendjen nga konflikti në Ukrainë.
Një nga amanetet e shkrimtarit Gabriel Garcia Marquez ishte mosbotimi një dorëshkrimi që dëshironte ta dishte, por Ibiri Rodrigo veproi kundër vullnetit të tij dhe libri Deri në gusht pa dritën e botimit, duke shpjeguar arsyen. Djali i kolosit e letërsisë thotë se babai nuk ishte jaftë të gjykonte kur e la këtë amanet. Pas publikimit të librit të Gabriel Garcia Marquez pas vdekjes dhe pa dëshirën e tij, kanë reaguar familjarët e shkrimtarit, duke shpjeguar arsyet përse zgjodhën të mos i binden porosisë së fundit të teatrit. Deri në gusht është një roman i shkurtër i autorit që popularizoi zhanrin e realizmit magjik të Amerikës Latine. Ai u botua në spanjisht në 6 mars të 2024-s, në ditën e ditëlindjes së Marquez, e më vonë edhe në anglisht. Djali i shkrimtarit, Rodrigo Garcia Barca, e pranoi që e ka tradhëtuar dëshirën dhe amanetin e teatrit, ndërsa përmend faktin se në vitet e fundit të jetës ai kishte humbur aftësinë për të gjykuar. Po, ne e tradhtuam atë, por ju e dini, ne gjithashtu kemi tradhtuar një person që kishte humbur aftësinë e tij dhe kishte humbur aftësinë për të gjykuar librin. Nuk ishte i rafinuar, por ishte i përfunduar, në kuptimin që tregoje gjithë historia dhe kishte një fund. Libri tregon historinë e Ana Magdalena Bach, e cila çdo gusht merr një traget në një ishull për të vizituar varrin e nënës së saj. Pas vdekjes së tij në vitin 2014, në moshën 87 vjeçare, Garcia Marquez tha se libri ishte i padobishëm dhe se duhej shkatëruar, por djemt dhe agjentët e tij rishikuan dorëshkrimet e ndryshme dhe i konsideruan ato një vlerë letrare që mund të mos ishin përcaktuar nga autori në vitet e fundit të jetës së tij, të cilat u shënuan nga humbja e kujtesës. Familja e tij konsideron se libri ende mbart prozën e bukur të njohur të autorit dhe njohuritë e tij të thella për natyrën njerëzore. Garcia Marquez ishte i njohur edhe për 100 vjet vetmi, një epopë dinastike e ngjashme me ëndrat, që e ndimoi atë të fitonte çmimin Nobel për letërsinë në 1982-shin. Janë mësuar emrat e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste të propozuar nga të dy palët për komisionet hetimore për sistemin TIMSS dhe për konvencionet në shëndetësi, por në këto momente shkreu i grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi në këtë komunikim me gazetarët. Shtetit, si çdo buxhet i kaluar gjatë qeverisjes Edi Ramës, edhe në fokus të këtij ndryshimi, ashtu siç edhe në fokus buxhetit fillestar për vitin 2024, nuk janë qytetarët shqiptarë, por janë një grusht individësh, klient të përhershëm të Edi Ramës, i cili, ashtu siç trajton pasuritë publike të këtij vendi, ka vendosur gjatë këtyre 11 viteve keq qeverisje të trajtoj si pron të ti, si buxhet personal, edhe buxhetin e shtetit. Prej muajsh, biznesi fason në vënd, ka qenë në vështirësi të jarë zakonçme ekonomike, një piesë prej tyre janë detyruar të mbyllin aktivitetin e tyre ekonomik, për shkak të mungesës totale të mbështetjes nga ana e qeverisë. Në vend që me ndërhyrjet në buxhetin e shtetit, qeveria të merrte masa konkrete për t'i lehtësuar barrën këtij sektori që mban me bukën e gojës mijëra familje në vend, ka vendosur të bëjë atë që në fakt ka rezultuar në të shkuarën dështim i qeverisë shqiptare, një skemë garancie sovrane, e cila, si që treguan edhe dy rastet tjera ku është aplikuar në kohën e pandemis, është jo vetëm e pa mjaftushme, por mbi gjitha është e pa përshtatshme dhe nuk është përdorur nga biznesi që ndodhet në vështirësi. Në vënd që të kishte një mbështetje për këtë kategori të biznesit që mbane përsëris me buk mira krye familjare në gjithë vëndin, kryesir zonja në familje që kanë një të ardhur mesatare apo minimale, por ka vendosur
të bëjë atë që ne kishim paraqitur që kur kaloi ligji korruptiv dhe klientelist i portit Durrësit, që të falë portin aktual të Durrësit dhe me parat e taksa paguzve shqiptar, faza e parë është rreth 400 milion euro, të ndërtoj një port të ri. Pra Shqipëria e ka portin, Edi Rama vendos t'ia falë pa garë, pa asnjë transparencë, një biznesi të përzjedhur ekskluzivisht prej ti, dhe ndërko me parate taksa paguzve, në vënd që t'i vinte në ndim familjeve në nevoj, shtresës pensionistve, apo biznesit vogël që është në vështirësi, vendos të ndërtoj një port të ri. Si grup parlamentar, ne kemi propozuar gjatë javës së shkuar një projekt ligj për të ardhur në ndim një shtrese realisht në nevoj, që shtresa e pensionistve, cilët edhe për shkak të rritjes së çmimeve marrin masa qesharake pensioni që nuk përballojnë dot jetesën, qoftë edhe të vetëm tyren, jo më të gjithë familjes. Kemi propozuar një skem që nëse nuk abuzohen paratë e buxhetit dhe nuk shkojnë për shkak të faljes sporti Durrësit për ndërtuar një port të ri që në vlerë fillestare për llogaritet rreth 400 milion euro, dhe pse na ishte premtuar që nuk do kishte asnjë shpenzim nga buxheti i shtetit, ky fond do të mjaftonte për të rritur dhe për të aplikuar atë skem pensionesh që ne kemi propozuar, e cila e shtrirë në 5 vite, çon pensionin minimal, veçanërisht të pensionistëve që ndodhen në zonat rurale dhe marrin sot një pension qesharak, deri në masën 320 mijë lekë të vjetra. Çështja e dytë që diskutoi grupi, pa diskutim, ka të bëjë me shqetësimet që kishte opozita dhe që detyruan ndërmarrë një aksion në kuvend për rreth 5 muajsh, dhe që lidheshin me ngritjen e dy komisioneve hetimore të rrëzuara në seancën plenare të datës 12 tetor, dhe sigurisht përfshirjen e opozitës me përfaqësuesit që e dëshiron në të gjitha reformat, ligjet e nevojshme për ecurinë e Shqipërisë në Bashkimin Evropian dhe ligjet me tre të pestat. Grupi parlamentar ka miratuar propozimet për të treja këto çështje, ku Komisioni i Ligjeve sigurisht ka miratuar vendimin për ngritjen e një mekanizmi dialogu apo grupi dialogu, i cili do të përbëhet nga 6 anëtarë të ndarë barazi mes grupeve të shumicës dhe të pakicës parlamentare, dhe që merë vendime me konsensusin e të gjithë anëtarëve. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por dhe të opozitës parlamentare, propozimi i grupit parlamentar të PD-s dhe të opozitës për këtë grup reformash është si më poshtë: Zoti Oert Bylykbashi, zonja Erisa Xhixho dhe vendi i tretë i është dedikuar kolegëve brenda grupit parlamentar që ndajnë një mendim ndryshe mbi zhvillimet në Partinë Demokratike, por duke qenë se respekti ndaj mendimit ndryshe në grupin tonë parlamentar është një vlerë që ja vlen të respektohet, ne sot me propozimin e kryetarit grupit, grupi ka vendosur që pozicioni tretë që i takon opozitës tjetë propozim, mund të ma propozojnë në çdo moment, pra përmes sekretarit të grupit, mund të propozojnë një koleg që nuk merë pjesë në mbledhjet e grupit, sepse nda një mendim ndryshe brënda grupit. Dhe antarë zëvëndësues në këtë grup dialogu, është caktuar zonja Dhurata Çupi dhe zoti Fatmir Mediu. Ndërko që në komisionin hetimor të dhënave të sistemit TIMS, grupi parlamentar ka miratuar si kryetar zotin Ervin Saljani dhe si antar zonjën Lindita Metaliaj, zotin Lefter Gështenja, zotin Aslan Dojani, zotin Ramadan Likaj, zotin Luan Baci, zonjën Elda Hoti, dhe antar zëvëndësues zotin Bledion Albati dhe zotin Isuf Çelaj.
Në Komisionin Hetimor për Kontratat e Shëndetësisë, grupi parlamentar ka miratuar si kryetar zënjën Albana Vokshi, si antar të këtij komisioni hetimor zonjën Zheni Gjergji, zonjën Ina Zhupa, zotin Edmond Spaho, zotin Sajmir Korreshi, zotin Xhelal Mziu dhe zotin Petrit Vasili, dhe si antar zëvendësues zonjën Emilia Koliqi dhe zonjën Ilda Dhori. Këto ishin dy çështjet kryesore që ne kemi diskutuar dhe marrë vendim sot në mbledhjet grupit dhe që unë doja ta ndaja me qytetarët shqiptar, jam i hapur për çdo pyetje. Zoti Bardhi, Osman Stafa, News 24. Në fakt, ne si gazetar të qëmbullojmë opozitën për rreth 2 vitesh, në këtë sallë kemi pyetur ish kryeministrin Sali Berisha, kreun e rithemelimit, i cili ndodhet në arrest shtëpie, ndërkohë që sot jemi duke zhvilluar një konferencë. Pyetje përgjigje me ju. Cila është njësia, zoti Bardhi, që u jep ulja në atë vend? Pyetja e parë. Besoj, Osman, bijem dakord që nuk është hera e parë që unë ulem në këtë vend. Që nga koha ku kam qenë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, në këtë sallë dhe në këtë format jemi takuar disa herë dhe kam të njëjtën ndjesi si atëherë. Sami Zyraj nga Ora News. Kryesia e Partisë Demokratike ka vendosur të kaloj emrat për kryetar të degëve, ndërkohë që në Lezhë ka kandiduar dhe është miratuar nga kryesia ndër të tjera edhe Gjin Gjoni, një ish gjyqtar kontravers i përfolur shpesh herë nga media, i cili ka vendosur për të shmangur procesit të vetingut duke dhënë dorëheqje. A keni ju një komend dhe një qëndrim në lidhje me këtë kandidim, pasi duhet kujtojmë që kur është përfolur për të kandiduar si deputet, kryetari ose ish kryetari i partisë zoti Lulzim Basha ka thënë se nuk do të bëjmë streh asnjë personi i cili nuk kalon vetingun. Faleminderit. Faleminderit për pyetjen, Osman. Kryesia i sam fal. Mund të ishte një pyetje që mund ta kishte bërë dhe Osmani, prandaj ju referova. Edhe pse sektorin e drejtësisë e ke pak më qef ti, Isa. Kryesia partisë ka bërë një, po themi, miratim të vetë kandidimeve apo propozimeve që kanë ardhur nga degët e partisë, pa hyrë në emra konkret. Është Komisioni i Operacioneve Elektorale që më pas do të vlerësoj të gjithë kandidaturat e paraqitura nga degët dhe do të bëj miratimin final të atyre që do të futen në garë. Ka disa kritere statutore, por dhe kriteret përcaktuara nga Komisioni Zgjedhor në Partinë Demokratike, cilat do të vlerësohen rast pas rasti. Rasti që ju referojni nuk e njoh. Për detajet më tejshme do duhet, pra nuk është një çështje e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, për detajet më tejshme do duhet të merrni informacion më detajuar te Komisioni Zgjedhor apo pranë sekretariatit të partisë. Zoti Bardhi, Mari Glen Kume nga MCN. Besoj është mbledhja e parë e grupit parlamentar të Partisë Demokratike pas lajmeve që kanë dalë për një investim, për një projekt në ishullin e Sazanit. A ka diskutuar grupi rrjedhimisht edhe Partia Demokratike për qëndrimin që kanë lidhje me këtë projekt ose transparencën që është bërë për këtë projekt? Spari nuk ka asnjë të dhënë apo projekt konkret që të marë vëmëndjen që do duhet marë nga grupi parlamentari Partisë Demokratike dhe nga Partia Demokratike. Në parim, ne mbështesim çdo investim të huaj, por rikonfirmojmë qëndrimin tonë që çdo investim i huaj do duhet jetë dhe do duhet miratohet me transparencë të plot, në përputhje me ligjin, me një garë të hapur, dhe duke bërë një analizë të mirëfillt se kush janë përfitimet
nga këto investime, apo nga investimi, një investim konkret, që përfitojnë qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Pra ne nuk paragjykojmë, asnjë nemi partia demokratike, një nga objektivat tona, apo alternativa tona, është thithja e sa më shumë investitorve të huaj. Edhe qëllimi fillestar i ligjit për investimet strategjike ka qenë eksaktësisht ky, të thithen investitor të huaj. Edi Rama e përdori atë ligj për të thithur dhe për t'i dhënë projektet investimeve strategjike 5 individëve. Pra duke mos patur asnjë investim të huaj. Pra në parim ne mirpresim çdo investitor të huaj të investojë në Shqipëri, por projekti do duhet të jetë sidomos kur implikohen pasuri publike, do duhet të jetë transparent dhe projekti të jetë me garë, pra të ketë konkurrueshmëri se kush është projekti më i mirë dhe që sjell dobin më të mirë për interesin e qytetarëve shqiptar. Rukova Dunisha, Televizionin Shqiptar. Zoti Bardhi, kryetari i Partisë Demokratike Zyrtare, zoti Lulzim Basha, ka mbajtur sot një tryezë të quajtur Harku Opozitar Euroatlantik, ku ka pasur pranë ti edhe figura të tjera të Partisë Demokratike, siç ka qenë presidenti Bamir Topi apo dhe avokat Spartak Ngjela. Si e shikoni afrimin e këtyre figurave pranë zotit Basha dhe këtë tryezë, gjithashtu dhe diskutime që janë zhvilluar? Vetëm Hark nuk pash aty, pash një shigjet teke, edhe unë kam zyrë shtypi që mi informon për gjërat që ndodhin. Pra pash një shigjet teke dhe disa bishta. Nuk kam ndërmend të komentoj, cili do është i lirë të bëj çfarë do lloj gjëje që ai vlerëson se është në biti në politik. E vetmja lutje që kam pasur gjatë gjithë kësaj kohe është që ti rikthehet opozitës, pra nuk mund të organizosh tryeza kundër opozitës dhe streti unë ndaj vlerat euroatlantike dhe një nga vlerat më të rëndësishme euroatlantike është që kur të ushtrosh një funksion publik, nuk do duhet t'jesh i përfolur për korrupsion. Një tryez që mbledh apo mban në krah individ që ku kanë ushtruar detyra të larta shtetërore, përmenden nga Progress Raporti si të përfshirë apo të dyshuar në procese korruptive, as kanë për të qenë ndonjëherë në krah timin apo të Partisë Demokratike. Zëbarit Daniela Maloku, raport TV. Në fakt, do duhet të ndalesha po prapë të grupi Partisë Demokratike Zyrtare, pse nuk i është lënë një vënd, duke shonë se jeni treguar zemërgjerë dhe i keni lënë një vënd në mekanizmin për reformat grupimit të zotit Basha, pse nuk i është lënë një vënd edhe të komisionet e timore, pyetja e parë, dhe pa. Faleminderit. Pa diskutim e rikonfirmoj, grupi ka vendosur që një vënd, nëse dëshirojnë, mund t'ja propozojnë kryetarit të grupit në çdo moment derisa të miratohen gjatë ditës nesërme dhe unë i qëndroj ati propozimi që i kam bërë grupit sa i takon grupit të reformave. E kam thënë dhe më parë, në opozit ne mundaj mendime të ndryshme për shumë çështje, po për balë kundërshtarit tonë politik, do duhet jemi një trup e vetme. Që kështu gjë rastin të ri për sërisë dhe të falenderoj dhe për pyetjen, edhe njëherë qëndrimin tonë që janë të lutur që përmes sekretarit të grupit, ti paraqesin kryetarit grupit propozimin për katës nëse dëshirojnë ta marrin përsipër këtë përgjegjësi. Unë e kam parë si përgjegjësi. Nëse duan ta marrin të përgjegjësi, ne jemi të hapur. Sa i takon komisioneve hetimore, antarët e komisioneve hetimore janë caktuar nga lista e deputetëve që kanë kërkuar ngritjen e komisioneve hetimore. Pra nuk kemi dalë jashtë asaj liste. Si rregull, deputetët që kërkojnë hetimin parlamentar i jepet mundësia dhe ngarkohen me përgjegjësi për të ushtruar kontrolin parlamentar. Pra nuk ka patur aty asnjë paragjykim apo përjashtim. Por i kemi qëndruar vullnetit për të hetim parlamentar e kanë shprehur nëse zgaboj 47 kolegë, nga kjo listë për 47 kolegësh janë zgjedhur 14 për të ngarkuar
përgjegjësin e kontrollit parlamentar për të dyja çështjet. Pyetja e dytë, zoti Barti, po gjatë këtyre 5 muajve në fakt çfarë nuk është parë në aksionin tuaj në parlament për përplasje me gardën, përplasje me deputetët e Partisë Socialiste, por nuk janë kursyer dhe kemi shon patjetër dëshmitar edhe të përplasjeve që keni patur brenda deputetëve të opozitës, sjell këtu në kujdes rastin e përplasjes suaj me deputetën Flutura Açka, por edhe me po themi deputeti Dashnor Sula me Kreshnik Çollaku e të tjerë. Pra ka patur raste kur jeni përplasur edhe mes vetes. Dakordsinë me socialistët e gjetur zoti Bardhi, a do të kërkoni mbase shoftë edhe një ndjesë publike që përgjatë këtyre 5 muajve nuk janë kursyer as deputetët e opozitës dhe a do tentoni të kishte mbase një ulje në tryezë edhe me deputetët që vinë nga opozita për të rakorduar aksionin tuaj në parlament? Së pari, kolegët që përmendën janë antar të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, janë të lutur të ushtrojmë përgjegjësinë që i ka ngarkuar demokratët, të marrim pjesë në mbledhjet e grupit, të respektojmë vullnetin e shumicës mbi leadershipin e grupit apo dhe zhvillimet në Partinë Demokratike. As janë përjashtuar nga grupi, nuk ndjekim ne metoda përjashtimi, as kemi ndërmend të përjashtojmë pse mendojnë ndryshe nga 90% e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Së dyti, unë nuk kam patur asnjë përplasje me askënd, ne kemi patur një aksion në parlament, ta kemi kërkuar dhe është dashur që kolegët opozitar, pavarësisht se ndani një mendim ndryshe nga shumica dërmuese e kolegëve brenda të opozitës, të respektonin protestën e kolegëve të tyre. Ne kemi patur përballë deputetet e majorancës, kemi dashur të kemi përballë deputetet e majorancës, nëse në episodet caktuara kolegë opozitar ka dashur të jenë krah deputetëve të majorancës dhe jo krah deputetëve të opozitës, besoj është koha për ta që të kërkojnë ndjesë. Ne betejën nuk e kemi bërë për vete, ne betejën e kemi bërë edhe për kolegët e tjerë opozitar. Unë kam gjuar kolegun Basha që në verë, po ju nuk ja kujtoni askush, propozoi dy komisione hetimore. E mbani mend apo jo? Komisionin hetimor për fondet në bujqësi dhe komisionin hetimor komisionin hetimor për investimet strategjike. Dy komisione që nuk u konkretizuan kur dhe nuk u kërkua kur mbështetja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike apo diskutimi mbi këto dy çështje. Dallimi mes nesh detyre është që ne gjërat që themi i bëjmë realitet dhe nëse pengohemi i qëndrojmë deri fund, ndërkohë që pjesa tjetër e kolegëve që po i quaj kolegë opozitar, i thonë gjërat me kalu ditët e verës, apo ditët e dimrit, dhe pastaj i len rrugës edhe i harrojnë. Çështje apo aksione që lien rrugës në Partinë Demokratike ka qenë një shkuar, po nuk është as e tashmja dhe as e ardhmja e Partisë Demokratike. Kam gjuar shumë komente unë mbi vendimet e konferencës kryetarëve për të normalizuar marrëdhënien në parlament. Nuk kam dashur t'i kthej përgjigje, kam përgjigje për secilin prej tyre, por nuk kam ndërmend të hy prap tek diskutimi brenda opozitës. Ka një qëllim Edi Rama të na mbajë në atë diskutim. Për fat keq, një pjesë e kolegëve vazhdojnë me të njëjtën lojë, pra nuk flasin për qeverinë, po flasin vetëm çfarë bën opozita, por ata kanë bërë zgjedhjen e tyre. Ne kemi një zgjedhje. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike është në përballje vetëm me Edi Ramën. Grupi është bashkuar, Partia Demokratike është bashkuar, që kështu lojën me luftë brenda opozitës mund ta vazhdoj kushdo tjetër, po jo ne. Ato çështje që ne kemi patur për diskutim sa i takon situatës në kuvend, janë bërë në transparencë të plot, nuk kemi mbyllur në zyra tekene në kuvendin e Shqipërisë për të bërë bisedime. Kemi bërë bisedime transparente në një mbledhje të kryesisë kuvendit me kryetarin e kuvendit të grupeve parlamentare. Kemi marrë një javë kohë si kryetar grupesh për të shkuar me zgjidhjen konferencë kryetarësh dhe kemi shkuar me zgjidhje konkrete në konferencë kryetarësh dhe kemi gjetur dakordsim. Pra ka qenë një proces tërësisht transparent. Por duke mbajtur në konsiderate eksperiencën e tyre, i ven edhe epitete. Por ajo eksperiencë është e shkuara e kësaj partie
dhe grupit parlamentar të Partisë Demokratike. E tashmja dhe ardhmja e kësaj partie dhe grupit parlamentar të Partisë Demokratike është që nëse futemi në një betejë, i qëndrojmë deri në fund dhe nuk i lem kauza tona rrugës. Është e shkuara e partisë dhe grupit dhe që e ka dëmtuar edhe partinë dhe grupin, lënia e kauzave rrugës. Dhe një koment e kam për reformën zgjedhore, me qënë se i mbaron mandati nesër, i kemi lënë 2 vjetë ta shtynë për para reformën zgjedhore. Nuk i kemi penguar ne. As ta bindin Edi Ramën, as ti imponohen Edi Ramës, as ta qojnë derin fund përgjegjësinë që i kishte ngarkuar grupi për të realizuar reformën zgjedhore. Deshën të flinin gjumë 22 muaj, të reagonin kur reagoi grupi parlamentar për t'i heqë nga karriket, dhe tani bërtasin, po e dështojnë reformën ata që s'kanë qenë pjesë reformës. Reformën po e dështojnë ata që për 2 vite nuk bën asnjë punë komisionin e reformës zgjedhore, nuk nxitën asnjë debat mbi reformën zgjedhore, nuk morën asnjë aksion në parlament për ta shtyrë përpara reformën zgjedhore, po qëndruan në karrige dhe në titull pa bër asnjë punë, pa ushtruar asnjë presion ndaj qeverisë. Ne dim që Edi Rama nuk don reformë zgjedhore. Secili opozitar të ka qartë. Edi Rama don një proces zgjedhor që i vjedh zgjedhjet, i blen zgjedhjet, i intimidon votuesit, përdor administratën shtetërore për fushat dhe e intimidon për votat familjave. Ne dim kush është qëndrimi i Edi Ramës në raport me zgjedhjet. Edi Rama është armik i zgjedhjeve të lira dhe ndershme. Ama ishte detyrë opozitës që në gjithë të 2 vjeçar, s'pari ta trajton të reformën zgjedhore si prioritet publik të grupit parlamentar dhe të Partisë Demokratike, dhe s'dyti të ndërmerte një strategji dhe një aksion për ta shtyrë përpara reformën zgjedhore. E dështuan me turp dhe do duhet mbajnë koston e dështimit me turp. Ne kemi marrë angazhim për të vijuar betejën tonë për reformën zgjedhore, dhe në kohën e mbetur do të shtym, edhe pse u penguam 2 vite që ta bënim këtë, do të shtym sa të mundemi përpara sa i takon reformës zgjedhore. Por në emër të grupit parlamentar, pa diskutim, nuk mund të ri pa shprehur zhgënjimin e thellë që ata që ne i besuam 2 vite më parë për ta shtyrë përpara reformën zgjedhore e dështuan me turp. Sepse duke qenë se deklaruat se dështuan në Komisionin e Reformës Zgjedhore, edhe ju, zoti Bardhi, keni një kërkesë kryesore për rikthimin e koalicioneve. A rrezikon kjo kërkesë që në fakt Partia Socialiste ka hedhur poshtë se do e plotësoj, pikërisht të dështoni edhe ju në negociatat për reformën zgjedhore? Së pari nuk bëhet fjalë për negociata për reformën zgjedhore. Do duhet ketë një proces transparent, jo vetëm për reformën zgjedhore, po për çdo reformë që është e rëndësishme dhe në interes të qytetarëve shqiptarë. Ne nuk jemi shmangur asnjëherë dialogut me kundërshtarin ton politik brenda kuvendit për reforma, ligje apo çështje që janë në interes të qytetarëve. Pa diskutim, në vlerësimin ton, bazuar dhe në atë që ka thënë Komisioni i Venecias në vitin 2020, ndryshimi kushtetues, eksaktësisht nga ata që kishte sot një pjesë për tyre që kishte sot në Tryez zoti Basha, ata kanë votuar për ndryshimin e kushtetutës dhe të kodit zgjedhor, duke heqë koalicionin dhe duke dëmtuar opozitën. Dhe ne gjykojmë që aty do duhet niste puna, dhe duhet ishim gjithë bashkë një front, sepse e kemi besuar gjithë betejën që kemi bërë në vitin 2020. Dhe nuk mund të heqim dorë nga betejat tona. Dhe aty do duhet niste diskutimi për reformën zgjedhore. Jo, një pjesë, ata që ne i këshim mandatuar për në komision, e nisën diskutimin aty ku e këshim lënë korporatat. Ndërkoj që a i sësh diskutimi jonë, se kjo parti nuk është parti kërpëratash, kjo është Partia Demokratike e Shqipëris, që në zgjedhjet e ardhshme konkuron për qenë alternativë qeverisëse. Ne nuk konkurojmë për të patur 4 mandate deputetësh, ne konkurojmë për qeverisur vëndin.
dhe si parti që konkuron për qeverisur vendin, do duhet ta niste diskutimin aty ku ishte ngërçi që soli atë rezultat të deformuar të vitit 2021, duke marrë sigurisht të gjitha problematikat që evidentuan zgjedhjet e vitit 2021. Vetëm pas pak në ditar, kërcënimi është në dyert e Europës dhe Lituania është më e rrezikuara. NATO vjen prej javësh stërvitjen Steadfast Defender 24, më e madhja që nga lufta e ftohtë. Stërvitja demonstron lidhjen e fortë mes aliatëve të NATO-s në Europë dhe Amerikën e Veriut, që duket se kanë ruetur të sigurt mbi 1 miliard njerëz për 75 vjet. Franca ka hedhur poshtë pretendimet e kreut të inteligjencës së Rusisë do dërgoj 2000 ushtar për të luftuar në Ukrainë. Këto janë dezinformata dhe provokime. Ishte reagimi i Ministrisë së Mbrojtjes në Paris, këto dhe të tjera pas pak në ditar. Mbrëma, mirë se vini në debatin a 2CNN. Pyetje të drejtë për drejta. Ku është kryeministri Shkelin në të rast me kërkesat për komisionet i morë? Asnjë interferencë. Se duhet mos e ndajmë aksionin e opozitarizmit me atë çfarë po bën drejtësia me politikën sot. Fakte të pakundërshtueshme. Besoj se është herë e parë që letër bëhet publike sonte. Po. Çfarë pritet të ndodhë tjetër nga ky kuvend? Për të folur me gjuhën e të vërtetës. Juve po, ju përgjigjem për gjitha çfarë pyesni dhe për çfarë pretendoni. Debat nga Alba Alishani. Nga Hëna në Tente në orën 20:30. Ky është vendi ku fjala ka liri. Aty ku zëri dëgjohet dhe veprimi nuk ka kufi. Sepse gazetaria që ne bëjmë është pasioni i mendimit pa agendë për të treguar të vërtetën. Të vërtetën përmes fakteve, pa kompromis, pa interferencë. Autoblinda të policisë së Kosovës. Këto janë fytyrat që ju shihni, zëri që dëgjoni. Unë jam Ervin Koçi. Unë jam Rosalba Beto. Unë jam Armand Bajrami. Unë jam Ornella Joti. Kjo është pjesa e dukshme e një armante profesionistësh të përkushtuar. Arbëresh të cilët kanë ruajtur traditat. Dhe ky është një mision që shet drejt së ardhmes, udhëhequr nga kureshtja dhe besimi, për ta treguar me vërtetësi realitetin ku jetojmë. Ndërsa Rusia kërcënon botën me të gjitha format e mundshme, alianca më e madhe mbrojtëse në botë, NATO, ka filluar të tregojë muskujt. Që prej fundit të muajit janar, NATO ka nisur stërvitjen më të madhe shumë kombëshe, që prej luftës së ftohtë, 31 vendet aleate dhe Suedia si antarja më e re,
por zhvillojnë stërvitje simultane në disa vende të kontinentit për të treguar potencialin ushtarak, por mbi të gjitha, reagime në kohën e duhur për të mbrojtur çdo territor të aleancës. Do të zbërthejmë së bashku me kryeredaktorin e A2CNN, Elert Yzeiri, se çfarë është Steadfast Defender 2024. Elert, përse NATO ka ndërmarrë një stërvitje kaq të madhe ushtarake dhe cili është qëllimi i saj? Ka patur edhe më herët stërvitje me fokus mbrojtjen. Paqja është e brisht që nga momenti kur nga dritarja e shtëpisë tënde duket që ka bombardime. Dhe prej 2 vjetësh NATO është duke parë luftën që po ndodh në Ukrainë. Mm-hmm. Është ajo luftë e cila ka trazuar botën. Dhe në fakt është pikërisht Rusia e cila po kërcënon në të gjitha format e mundshme botën me sulmet e saja. E ka nisur me Ukrainën, por duke se kërcënimi ka shkuar për te i saj. E fundit është dhe Lituania, e cila mm-hmm. është bërë blokada kryesore në këto momente për kalimin në detin Baltik. Por do të flasim pak më tej për këtë. Duke qëndruar tek stërvitjet e NATO-s, mm-hmm. çdo vit NATO zhvillon stërvitje ushtarake, e cila zhvillohen në vende të ndryshme të Europës, por edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe në Kanada. Edhe në Kanada. Steadfast Defender është stërvitja më e madhe, siç e përmendët mm-hmm. ju pak më përpara, sepse për herë të parë NATO kërkon që të ketë gjithë forcat së bashku. Pra nëse janë zhvilluar stërvitje në Poloni, në Gjermani, mm-hmm. në Rumani apo edhe në Shqipëri në forma të ndryshme, për herë të parë të gjithë këto shtete janë së bashku në një kalendar të organizuar. Dhe ndoshta është momenti i dur që NATO tregon të muskujt, kur kërcënimi është pikërisht në atë kufirin e fundit me lindjen në kufirin e luftës së ftohtë. Dakor, ndalemi pak më në detaje se çfarë do të tregojë NATO me këtë stërvitje, por edhe gjithë përfshirjen. Jo vetëm të vendeve anëtare, por edhe të gjitha mjeteve ushtarake që janë përdorur deri tani. Ne përmendëm pak më përpara që kjo është një stërvitje ushtarake, më e madhja në botë, mm-hmm. që nga viti 1988. NATO ka 3 vite që përgatitet për këtë stërvitje, mm-hmm. dhe duhet të pranojmë dhe vetë drejtuesit gjeneralit më të lartë NATO se pranojnë që problemet që ndodhen në Ukrainë janë një mësim i mirë për stërvitjet e NATO-s dhe aktualisht por thuajse të gjitha stërvitjet janë të drejtuara në këtë lloj forme. Pra duke parë gabimet që janë bërë në Ukrainë, të mundohen që ti riparojnë me veprime apo me ndërhyrje të ndryshme që po bëhen. Këtu kemi një hartë të pjesës së Evropës, e cila ka të shtrirjen e lëvizjes, le të themi, të State Defender, mm-hmm. e cila ka përfshirë të gjitha vendet europiane. Dhe stërvitja është shumë komshë po e përmendëm është në të treja fazat, mm-hmm. toksore, ajrore dhe detare. Duke përfshirë për herë të parë dhe ndoshta me agresivitetin më të madh pjesën e Baltikut, duke filluar nga Norvegjia, për të vazhduar me Suedin, me Danimarkën, me Finlandën që ka bërë gjithashtu dhe pastaj përfshirë komplet brezin tjetër, ku është Lituania, Letonia dhe Estonia. Polonia është vendi më i madh ku zhvillohen stërvitjet ushtarake të NATO-s, janë 6 baza ushtarake të NATO-s, të cilat më parë kanë qenë 3 prej tyre kanë qenë baza stërvitore, 2 kanë qenë baza të gatshme luftarake, por tashmë janë bërë 6 dhe janë të 6-ta në gjendje lufte në çdo moment që mund të ndodhi. Këtu jemi tani tek detajet e Steadfast Defender 2024. Kjo është për herë të parë përmendëm që janë të 31 vendet, të cilat do të bëjnë stërvitje të kombinuara. Pra, nëse në një stërvitje përpara ishin vetëm ushtarët gjerman, tashmë do të ketë edhe ushtar polak, edhe ushtar shqiptar, të cilët mm-hmm. përfshihen operacione të kombinuara me njëri tjetrin. Dhe numri mendohet të jetë rreth 90,000. Nëse në vitin 1988 ishin 125,000 dhe ishte një stërvitje edhe në Europë, por edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, këto janë 90,000 trupa të cilat janë të dislokuara vetëm për Evropën. Mm-hmm. Dhe janë të përfshira të 31 vendet dhe Suedia, e cila vetëm pak ditë më parë ka marrë zyrtarizimin për të qenë vendi i 32 mm-hmm. i NATO-s. Por zhvendosemi. Do të shikojmë tek një tabelë tjetër. Ajo që është më rëndësishme është përfshirja e mjeteve. Dhe ne këtu jemi pikërisht me ato mjetet më të rëndësishme që janë përfshirë. Janë mjetet detare. Përgatitjet e kësaj stërvitje kanë filluar që në muajin janar. Dhe lëvizja ka ardhur nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kanadaja, ku luftania dhe aeroplanbajtësit më të mëdha, së bashku me fregatat dhe destroyerët, janë kaluar përmes Britanisë dhe më pas kanë kaluar në korridorin midis Norvegjisë për të hyrë në detin Baltik, ku janë zhvilluar dhe po zhvillohen edhe aktualisht ne flasim sot stërvitjet. Dhe kjo është për herë të parë që janë 50 mjete luftarake detare të nivelit të lartë botëror. Ndërkohë, kemi një tabelë tjetër në cilën do të shikojmë
përfshirjen e mjeteve ajrore. Aerore. Janë avionët më të fundit, të cilët NATO i ka vënë në zbatim, por ndërkohë edhe mjete ajrore të cilat i përdorin shtetet caktuara, siç është dhe vetë Polonia, e cila ka përdorur avionët e saj të vjetër, modelin rus, por ndërkohë edhe helikopterët, së prerë të para e ka vënë gjatë këtyre ditëve të stërvitjes, ka vendosur helikopterët të cilët i ka prodhuar vetë. Dhe kemi edhe një tabel tjetër plotësuese. Për mjetet luftarake toksore, të cilat janë të përfshira në këtë stërvitje, pra janë rreth 1100 mjete toksore të përfshira për këtë stërvitje. Duhet të kuptojmë edhe diçka tjetër, Denisa, që kjo stërvitje është e shtrirë në një harë kohor pothuajse prej 6 muajsh, pra duke filluar që nga muaji janar për të shkuar deri në 31 maj. Këto janë disa nga armatimet që NATO me të cilat krenohet tashmë, kur janë tanket, ku dominojnë Leopardët dhe Abrams, por gjithashtu janë dhe blindat, të cilat i kanë sjell ushtria britanike dhe gjermane dhe si mjete tjera plotësuese që i përdorin në luftime. Sa ndim do t'i bëni në Ukrainës në luftë në këto momente? Megjithatë, ti e përmendej që në nisje kur pam hartën e parë që është një plan dhe është një stërvitje e cila shtrihet në disa faza. Dhe ja tek e kemi etapat. Në fakt janë 14 etapa. Janë 14 etapa. Pjesa e parë ishte zhvendosja e ose më saktë dislokimi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadaja drejt Atlantikut për të mbritur në pjesën e kontinentit vjetër, pra në Europë. Dhe që nga një moment, nga muaji janar, kur ka nisur fundi i muajit janar, kur ka nisur dislokimi i këtyre trupave, është edhe gjitha operacionet që janë zhvilluar. Ka operacione që janë zhvilluar në të njëjtën kohë, që do të thotë përgatitje që bëhen në Poloni, përgatitje që bëhen në Rumani, përgatitje që bëhen në Gjermani. Ne patëm mundësi që të ndiqnim etapën e 6, që ishte një nga etapat e rëndësishme, ishte një etapë e zhvilluar në Poloni, por këto janë të 14 etapat, të cilat janë të ndara dhe duhet të kuptojmë që stërvitjet janë simultane dhe të koordinuara, që do të thotë të gjitha veprimet që mund të shikohen sot në Rusi janë të simuluara në këto si për të qenë sa më të përgatitur. Pra do të thotë nëse kanë dështuar në një operacion në Ukrainë, ky operacion tashmë përsëritet dhe bëhet Mendova se ndarja ishte në detare toksore dhe ajrore. Janë të gjitha njëkohësisht. Unë do të shpjegoj pak më vonë, nëse do të kalojmë në slajdin tjetër, dhe bëhet fjalë pikërisht për pjesën e Polonisë, ku ne morëm pjesë. Kjo ishte stërvitja ku ne morëm pjesë dhe patëm mundësi që të shikonim. Ky ishte një operacion, në fakt gjatë periudhës që ne ishim në Poloni janë zhvilluar dy stërvitje njëkohësisht. Brilliant Jump dhe Dragon 2024. Dragon 2024 ishte finalja e një operacioni, e organizuar shumë mirë nga trupat gjermane, polake, britanike, trupat e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Lituania, Slovakia, Franca dhe Turqia, të cilat demonstruan një lëvizje ushtarake për rreth 300 kilometra në të gjithë territorin e Polonisë. Pjesa e Brilliant Jump ishte pjesa e ndërhyrjes së forcave operacionale. Do të flas pak më vonë edhe për këtë, VJTF quhet, ose Very High Readiness Joint Task Force, ku janë trupat speciale për ndërhyrje specifike, për shpëtime civilësh, për ndërhyrje të shpejta, për neutralizime, dhe këto quhen forcat elit, ku kam bërë pjesë edhe ekipet shqiptare. Ne morëm pjesë të Dragon 2024. Dragon 2024 ishte një stërvitje e simuluar, që të tregonte një situatë ngjashme lufte, si që mund tjetë në rastin konkret, në Ukrajin, sot ka bombardime dhe prishe urash, si që ndodhet në brezin e Dnipro, se lumi Dnipro, ku bëhet pengesa, që edhe vetë Ukrajina i ka prishur ato ura për të mos kaluar trupat për të prekur Zaporizhën. Dhe në rastin konkret, është krijuar një situatë simultane pikërisht në lumin Vistula. Lumi Vistula e ndan përgjysëm pjesën e Polonisë. Dhe në pjesën e lumit Vistula, pikërisht në bregun e lumit, në shtratin e lumit, është krijuar një situatë simultane. Pra mungon ura dhe si duhet kalojnë mjetet në krahun tjetër. Ekipet gjermane, polake dhe britanike dhe franceze arritën që të krijonin brezin e armatimeve, të cilat ishin me amfib. Ne do të kemi mundësi të shikojmë në tabelën tjetër ku të kemi mundësi të shikojmë edhe numrin e armatimeve. Pra këtu jemi pikërisht vetëm për këtë stërvitje. 921 mjete më janë marrë vetëm për këtë stërvitje. Vetëm për këtë stërvitje. Ky është numri i ushtarëve që kanë qenë të pranishëm për këtë stërvitje. Gjithmonë flasim për Dragon 2024. Kryeso kanë forcat britanike. Britaniket dhe gjermanet që kanë qenë me nga 1300 efektiv, të cilët kishin pranishëm, 650 kanë qenë të Francës, 500 të Bashkuar të Amerikës, ndërkohë Spanja dhe Polonia me nga 300 ushtarë.
Më pas kanë qenë ato armatimet që janë përdorur gjatë kësaj periudhe që ishin vërtet armatime të një niveli të lartë. Pra u krijuan një situatë simultane me të treja frontet, toksore, detare dhe ajrore. Pra nëse trupat gjermane dhe franceze krijonin korridorin për transportuar mjetet e rënda apo dhe këmsorin nga njëri breg i lumit në bregun tjetër, pjesa e këmsorisë mbronte pra me veprime ushtarake, ndërkohë që e gjithë qielli kontrolloi me avionët e ushtrisë nacionale kombëtare polake SU-22, por edhe me helikopterët të cilët janë për herë të parë shfaqeshin në këtë stërvitje helikopterë të prodhuar pikërisht nga industria e luftës e Polonisë. Mos harrojmë Polonia është një nga vendet që po investon në mënyrë të jashtëzakonshme tek pjesa e shumë të dekaluar edhe buxhetin 2% për mbrojtjen. Megjithatë flasim për stërvitje në rastin një sulmi të ngjashëm mbrojtje në një nga vendet antare të NATO-s. Ukraina dhe forcat të perëndimit nuk mund të hyjnë atje. Megjithatë, çfarë na tregon kjo hartë? Ti na e solle pak në vëmendje që rreziku po del për te kufive të Ukrainës dhe kjo është e qartë. Është e qartë që rreziku po del për te kufive të Ukrainës. Po Lituania është ajo që kërcënohet. Flasin për Lituaninë. Lituania për momentin mund quhet zona më e rrezikuar, sepse Lituania është vendi që ndodhet pikërisht ngjitur enklavës së Kaliningradit. Është pjesa e shkëputur nga toka e madhe e Rusisë, e cila ndër të tjera, pra Lituania, në krahun e saj lindor, kufizohet pikërisht nga aleati kryesor i luftës së Rusisë, që është Bielorusia. Të mos harrojmë Lituania ka qenë gjithmonë një vend vulnerabël, le ta themi kështu, krahasimisht me Rusinë. Vetëm gjatë luftës së dytë botërore është pushtuar 2 herë nga Rusia. Por ndërkohë në momentin e ndarjes së Rusisë të Bashkimit Sovjetik, në vitin 1990, ka qenë pikërisht Lituania vendi i parë që është shkëputur nga Bashkimi Sovjetik. Pa. Dhe që nga i moment kjo ka krijuar këtë distancën e madhe. Dhe duhet të kujtojmë dhe diçka tjetër, që Lituania, Polonia dhe Ukraina janë tre shtete të cilat të krijojnë Lublin, trianglin, trekëndshin e Lublit, dhe janë të treja që kanë dalë që në momentin e parë kundër luftës që po bëhet në këtë pjesë. Çfarë ndodh tash me Kaliningradin dhe pse Lituania? Kaliningradi është i vetmi port jo i ngrirë që Rusia ka dalë në Baltik. Po. Dhe vetëm pak muaj më përpara, guvernatori i Kaliningradit ka dhënë atë sinjalin e SOS, atë sinjalin që kërkonte ndihmë, sepse mbi 50% të kargove, të transportit që ka Kaliningradi, janë të pamundura që të shkojnë në Rusi për shkak të masave blokadeve. Të shtrënguese blokade që NATO ka kërkuar në brezën e saj. Mos harrojmë që këto janë gjithë vende të cilat janë pjesë e bllokut të NATO-s. Dhe do ta kuptojmë se sa e vështirë është në këtë situatë. Nuk ka asnjë rrugë tjetër. Sot në Lituani dhe Vilniusi që është kryeqyteti është vetëm 50 kilometra larg nga kufiri me Bielorusinë, që Bielorusia në çdo moment të gjithë bordë kufirin e saj e ka të blinduar me armatime. Por ajo që vihet re më së shumti sot në Lituani, veçanërisht në pjesën veri lindore, është e braktisur pothuajse e gjithë. Nga popullsia atje. Nga popullsia, të cilat janë zhvendosur në bregun e Baltikut, sepse ndjehen të rrezikuar pikërisht nga kjo pjesë. Lituania sot është një nga vendet që investon shumë në armatime, investon shumë në ushtri. Që në moshën 18 vjeç atje e ke detyrueshëm shërbimin ushtarak deri në moshën 55 vjeç. 2.1 biliard dollar është buxheti vetëm për mbrojtjen, që do të thotë që është një investim shumë i madh që Lituania po e bën. Vetëm pak ditë më parë kur ne ndodheshim në Poloni, ndodhej edhe presidenti Nauseda, i cili ka marrë garancinë nga presidenti polak Duda pikërisht për atë pjesë që në rast se do të ketë një kërcënim luftarak, pra çdo territor i Lituanisë do të preket, Polonia është në njëjtën është gati për të reaguar. Dhe ky ka qenë një kërcënim që e ka marrë Lituania faktikisht, sepse Nauseda pikërisht në datën 23 ai mblodhi trianglin e Lublit dhe ishte i pari që dënoi sulmin e Rusisë ndaj Ukrainës. Dhe që nga ky moment, le të themi Lituania është vendi që është shpallur në një farë mënyre si vendi armik i radhës i Rusisë. Të mos harrojmë, NATO bëri edhe një kërcënim, le të themi tjetër, sepse në muajin shtator të vitit shkuar, pikërisht në Vilnius, u bë edhe
takimi samiti sa i radhës, ku mbronë edhe vendimet për blokadat e madhe që është bërë sot Rusisë. Dakor, që ka një rrezik real rus, të paktën në kufin të saj, ka dhe për të dalë përtej Ukrainës. Rusisë i intereson daljen në Baltik, po përderisa daljen Baltik nga gjithë krahët është bllokuar, atëherë ajo do të ketë një rrezik dhe varet shumë edhe nga alati i saj Belorusia. Folëm për alatët më të mëdhenj të NATO-s, ato që kontribuojnë më shumë. Edhe Shqipëria ka luajtur rolin e saj, ne thamë e përmendëm që në fillim që ka qenë pjesëmarrëse edhe në shërbimet e tjera të tilla ushtarake të NATO-s, edhe Kosova po ashtu. Çfarë roli kemi ne? Çfarë peshë kemi ne? Shpeshherë për arsye politike, por në shumë raste edhe me një lloj skepticizmi që ne na përfshin. Duket sikur ne jemi thjesht kalimtar ose sikur nuk marrim pjesë në NATO. Kjo për faktin sepse kemi buxhete të ulta, kjo kemi për faktin sepse jemi një vend i vogël, kjo jemi për faktin sepse kemi pak armatime. Por në të vërtetë janë trupat speciale shqiptare të cilat kanë marrë pjesë. Kjo është një pamje e cila është marrë nga Brilliant Jump. Brilliant Jump për shërbimet ushtarake është zhvilluar në fillim të muajit mars, është zhvilluar në Poloni dhe aty kanë marrë pjesë trupat shqiptare të cilat kanë qenë në skuadrën elit. E përmenda pak më para, quhet VJTF, Very High Readiness Joint Task Force, është ndërhyrja më e sigurt që bëhet deri në këto momente. Ky ekip, kjo skuadër e forcave shqiptare, këtu kemi një nga rështerët e asaj fote, nuk po e përmend emrin, i cili ka marrë pjesë në këto operacion, dhe ne patëm mundësi që të intervistojmë dhe Guy Foden, që është edhe generali brigadës së shtatë britanike, është brigada më e famshme luftarake për ndërhyrjen e shpejtë në Britani, i cili ka folur me superlativa për operacionet e kryera nga ushtarët shqiptarë. Vërtet është i vogël numri, por ndërhyrjet, veprimet dhe bashkëveprimin që ata kanë krijuar në Brilliant Jump ishin vërtet brillante dhe këto janë evidentuar edhe nga generalet më të lartë të NATO-s në cilin patëm mundësi të takonim. Ne flasim për rreth 30, 35, 40 efektiv ushtarak, por të mos harrojmë dhe vetë Lituania në Poloni ishte vetëm me 31 ushtar, që do të thotë jemi në të njëjtat numra, por varet se si ti përfshihesh, se sa i angazhuar je dhe se si kontribon në këtë pjesë. Kur vjen në material më të përgatitur dhe më të xheruar edhe përmes pamjeve se ne sollëm grafikisht sot. Po kemi sjell grafikisht sot, por besoj që për pak ditë ne do të kemi mundësi që të shikojmë më shumë materiale nga shërbimet Dragon 2024, ku janë edhe intervista të generalëve të NATO-s, janë njerëz shumë të rëndësishëm, ka shumë detaje për sa i përket armatimeve që janë të rëndësishme, janë të zbërthyera disa operacione. Ne përmendëm pak përpara, por ne kemi patur mundësi që të jemi mbi një amfib të ushtrisë gjermane, i cili bënte një transportim të mjeteve të nivelit lartë, siç janë Leopardët, 70 tonë të kaluara në harkun e vetëm 3 minutave nga njëri ka i lumë në krahun tjetër në 200 metra dhe në periudë dimri ku lumi sjell më tepër prurje ka niveli më të lartë. Ka materiale interesante dhe për më tepër ne kemi kushtuar një vëmendje edhe ushtarëve shqiptarë që kanë marrë pjesë në këtë operacion. Dakor, do të jetë gati për të transmetuar në A2 CNN nga Elert Zeiri dhe Nerion Beqiraj që kanë ndjekur këtë shërbim nga afër nga Polonia. Faleminderit Elert. Faleminderit. Ndërkohë Franca ka hedhur poshtë pretendimet e kreut të inteligjencës së Rusisë se do dërgojë 2000 ushtar për të luftuar në Ukrainë. Këto janë dezinformata dhe provokime, ishte reagimi i Ministrisë së Mbrojtjes në Paris. Franca reagon furishëm ndaj pretendimeve të Rusisë. Dezinformata dhe provokime, kështu i konsideron Ministria Franceze e Mbrojtjes deklaratat e kreut të shërbimeve sekrete ruse Sergei Narishkin, sipas të cilave Parisi do të dërgojë 2000 ushtar në Ukrainë. Lëvizja orkestruar nga Sergei Narishkin, drejtori i inteligjencës së jashtme të Rusisë, tregon edhe një herë përdorimin sistematik të dezinformatave nga ana e Moskës, nënvizohet në reagimin e qeverisë Macron. Kremlini ka kërcënuar se dërgimi i trupave franceze për të luftuar në Ukrainë do të përshkallëzonte situatën në Europë dhe më gjerë. Sipas shefit të inteligjencës ruse, ushtria franceze ka frikë se një njësi kaq e madhe ushtarake nuk mund të transferohet dhe të vendoset në Ukrainë pa u vënë re. Kështu do të bëhet një objektiv legjitim prioritar për sulme nga forcat e armatosura ruse. Kjo do të thotë se do të pësoj fatin e të gjithë francezve që kanë ardhur ndonjëherë në botën ruse me shpatë, theksoi Narishkin. Kërcënimet nuk janë dalur me kaq. Nëse Franca do të dërgonte trupat e saj në Ukrainë, shkatrimi tyre do të jetë një detyrë prioritare dhe e lavdishme e forcave tona të armatosura, deklaroi Dmitri Medvedev, zëvendës kryetari i Këshillit të Sigurisë në Rusi.
ndërkohë Departamenti Amerikan i Shtetit ka regjistruar të paktën 10 raste të përdorimit të raketave të Koresë së Veriut nga Moska kundër Kievit. Në të njëjtën kohë, Polonia po nxit Ukrainën që të shtyjë para kërkesën për marrjen e raketave lundruese Taurus dhe akuzon Gjermaninë se është dorëzuar në furnizimin me sisteme të reja armësh. Raketat në fjalë kanë një rreze prej 500 kilometrash dhe do të kishin një ndikim domethënës në mbrojtjen e Ukrainës. Vendet e Bashkimit Evropian ndodhen në krizë të vazhdueshme ushtarake prej disa vitesh. Vitet e fundit nga Gjermania, Franca dhe Britania e Madhe janë larguar një numër i lartë ushtarësh të rinj, duke e bërë akoma më të dobët mbrojtjen evropiane përballë kërcënimit të rusë në rritje. Gjermania dhe Franca kanë mangësi të theksuar numerike të forcave të armatosura. Raporti vjetor i paraqitur në Parlamentin Gjerman tregon se në vitin 2023 rreth 1537 ushtarë u larguan nga forca aktive ushtarake, duke e reduktuar atë në 181514 ushtarë. Kjo nuk ka të bëjë me politikat rekrutuese të ushtarëve të rinj, por tek largimet masive të trupave ekzistuese dhe aftësia për të mos i bindur që të mos largohen. Ndërkohë, ministri francez i forcave të armatosura, Sebastian Lecornu, prezantoi një plan për mbajtjen e talenteve për të nxitur personelin ushtarak të mos largohet. Këto probleme tashmë ekzistojnë në të gjitha kryeqytetet evropiane, në të gjitha demokracitë që kanë ushtri profesionale pa rekrutim. Në takimet e NATO-s ne mund të flasim për pajisje, por tani ne flasim gjithashtu për nivelin e mbajtjes së ushtarëve. Ndërsa Europa po riarmatoset si reagim ndaj luftës në Ukrainë, vendet e tilla si Kroacia po mendojnë për të rikthyer rekrutimin e detyruar ushtarak. Të tjerë si Danimarka planifikojnë të zgjerojnë atë duke përfshirë edhe gratë. Për vendet që mbështeten tek ushtritë profesionale, sfida është i bëjnë forcat e armatosura tërheqëse, diçka që është e vështirë të bëhet në kohë papunësie të lartë, konkurrencë të ashpër nga sektori privat dhe ushtrimi të punës në distancë. Në Mbretërinë e Bashkuar ka pasur një mungesë vjetore të punësimit prej 1100 trupash, ekuivalente me 2 batalione këmbësorie. Parat luajnë një rol për t'i bërë njerëzit të qëndrojnë, theksojnë analistët ushtarak për Politico. Vladimir Putin duket se është gjendosur nga humbje të mëdha në betejën detare me Ukrainën në detin e zi. Kremlini ka njoftuar se ka zvendosur kreun e marinës shtetërore. Kishte raportime në javën e kaluar se admirali Nikolai Yevmenov ishte detyruar të jepte dorëheqjen. Agjencia shtetërore e lajmeve ruse RIA thot se tani ai është zvendosur nga Aleksandr Mioseyev, kreu i flotës veriore të Rusisë, si ushtrues detyrej komandantit të përgjithshëm. Yevmenov ishte në këtë rol që nga maji 2019, shkruajnë mediat ndërkombëtare. Inteligjenca ushtarake e Ukrainës e tha për Kiev Post se vendimi për ta zvendosur atë kishte qenë në punë prej disa kohësh. Departamenti Amerikan i Shtetit i bën thirrje Kosovës dhe Serbisë që të vazhdojnë bisedimet me urgjencë për të zgjidhur çështjen e dinarit. Zëdhënësi Vedant Patel tha se dialogu i Bashkimit Evropian është kanali i duhur për normalizimin e marrëdhënieve. Departamenti Amerikan i Shtetit ka lëshuar një tjetër thirrje për Kosovën dhe Serbinë, ashtu si emisari i posaçëm për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar edhe zëdhënësi Dash Vedant Patel kërkon një zgjidhje urgjente për çështjen e dinarit. Gjatë një konference për shtyp, zyrtari përshëndeti takimin e krye negociatorve të Kosovës dhe Serbisë në Bruxelles për këtë temë, ndërsa dialogun i lehtësuar nga Bashkimi Evropian e konsideroi si kanalin e duhur për zgjidhjen e këtyre çështjeve që lidhen me normalizimin e marrëdhënieve. Ne besojmë se këto diskutime duhet të vazhdojnë me urgjencë. Dialogu i lehtësuar nga Bashkimi Evropian është kanali i duhur për zgjidhjen e këtyre çështjeve që kanë të bëjnë me normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ne kemi qenë gjithashtu të qartë në shprehjen e shqetësimeve tona se kjo rregullore e re që kufizon importin dhe përdorimin e dinarit serb në Kosovë. Ne kemi shprehur disa shqetësime për këtë dhe gjithashtu kemi përsëritur thirrjet tona si Kosovës ashtu edhe Serbisë për përshkallëzimin e tensioneve. Se përket deklaratës së presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, se autoritetet janë afër një marrëveshjeje për propozimin amerikan për përdorimin e euro si monedhë për pagesat nga shteti serb për serbët e Kosovës, zëdhënësi tha se do të konsultohet më gjerësisht me ekipin e Departamentit të Shtetit dhe do të dalë me një përgjigje. Ky reagim vjen pas vizitës zyrtare të emisarit Escobar në Kosovë, ku lëshoi kritika të ashpra në drejtim të kryeministrit Albin Kurti.
Zyrtari i Dashur shpreh i shqetësuar për jetët e serbëve të Kosovës, duke vlerësuar se vendimi për dinarin ka çuar në një krizë humanitare e cila duhet zgjidhur urgjentisht. Për këtë ka lënë në Prishtinë disa propozime amerikane. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka dhënë reagimin e saj të parë pas kërcënimeve me luftë të lëshuara nga presidenti serb Aleksandar Vučić. Duke folur për median Telegrafia, thekse se kjo është vazhdimësi e deklaratave të shumta kërcënuese se do ta sulmoj Kosovën. Njësoj si edhe në të kaluarën, ai duhet ta di se do dali dështuar, sepse të gjitha përpjekjet e Serbisë nga vitin 98 e tutje që të pushtoj Kosovën dhe ta ketë territorin e Kosovës kanë dështuar, shpreh presidenti Osmani. Ai ushtoi se dështimi i Serbisë ka ardhur nga sakrifica e madhe e popullit Kosovës në luftën çlirimtare dhe nga miqtë e Kosovës që kanë mbrojtur vlerat e lirisë dhe demokracisë. Zonja Osmani nënvizoi mes të tjerash për Telegrafin se Kosova është me fat që ka mbështetje nga aleatët e saj. Bashkimi Europian ka ndëshkuar dyshen Vučić-Orban edhe pse jo në një mënyrë të drejtë për drejtë. Brukseli ka bllokuar projektin e madh të Hungarisë dhe Serbisë për rekurudhën e shpejtë që lidhet Beogradin me Budapestin. Serbia ka nisur prej kohësh ndërtimin e saj me paratë Kinës, por duket se projekti do të ndërpritet në Vojvodin. Kjo ndërprerje do të bëhet pasi kontraktorët kinezë nuk mund të ndërtojnë në përputhje me standardet europiane. Për këtë arsye, një pjesë e punimeve pranë Budapestit janë pezulluar. Mediat në Beograd shkruajnë se probleme me këtë projekt ka kudo. Kinezët po e qëndorën, ndërsa të pakënaqur janë dhe hungarezët pasi ndërtuesit aziatik nuk din të zbatojnë sistemin evropian të sigurimit të kontrollit të trenave. Për ta zgjidhur këtë ngërcë është vetë ofruar Gjermania, por Kina e ka refuzuar ndihmën. Në një opinion të publikuar në median amerikane Wall Street Journal, ngrihet alarmi se Rusia po kërkon të nisë një luftë në Ballkan. Syte Putinit janë drejtuar nga Kosova teksa po nxit Serbinë për të hapur një konflikt. Putini dëshiron një luftë në Ballkan. Kështu titullohet një opinion i publikuar në median prestigjioze amerikane Wall Street Journal, në të cilin detajohen raportet e ngushta mes Rusisë dhe Serbisë dhe ndikimin që ka kjo aleancë në nxitjen e konflikteve në rajon. Autorët Ivana Stratner dhe Mark Montgomery, hulumtues në Fondacionin për Mbrojtjen e Demokracive, vlerësojnë se në një kohë kur të gjithë sytë janë drejtuar në Ukrainë, po lind një tjetër konflikt në Europë. Sytë e Rusisë janë drejtuar nga Kosova, ndërsa Serbia po drejton zhvillimet në teren, në një kohë tensione tepër të larta, hulumtuesit vënë në palë vizjet kërcënuese të Serbisë me vendosjen e ushtrisë në gatishmëri luftarake pas tensioneve të majit të kaluar dhe frikën amerikane se ishte bërë gati për të nisur një pushtim të Kosovës pas sulmit armatosur të shtatorit në Banjsk. Shqetësimet për një krizë të re shtyn Washingtonin të publikonte informacione sekrete të inteligjencës për rreshtimin ushtarak të Serbisë dhe për sulmin ndaj policisë së Kosovës. Disa ditë më pas Serbia u tërhoq nga kufiri, por është e dukshme që Beogradi dhe Moska po përgatitin një fushat tjetër dhune dhe provokimesh për vitin 2024. Rusia po kryen operacione të ndikimit me mesazhe në favor të luftës në Serbi dhe po dërgon armë, edhe Kina po dërgon armë. Mëtej në opinionin e Wall Street Journal, thuhet se Serbia ka shtuar shpenzimet ushtarake këtë vit dhe vazhdon që të lejoj veprimtaritë të ashtuquajtërës qendër humanitare të menaxhuar nga Rusia pranë bazës kryesore të NATO-s në Kosovë. Kjo qendër ruse, sipas funksionarëve perëndimor, shërben si qendër spionazhi e Putinit në Ballkan. Hulumtuesit theksojnë se Serbia dëshiron dhe pret çdo pretekst për të vepruar. Lidhur me këto zhvillime shqetësuese, hulumtuesit i bëjnë thirrje fuqive perëndimore dhe NATO-s që të riorientojnë burimet diplomatike dhe ushtarake, por edhe të përdorin forcën e sanksioneve. Opinioni përmbyllet me faktin që Rusia ka nevojë për të hapur një front të ri në Ballkan për të hequr vëmendjen nga konflikti në Ukrainë. Pas pandemisë së COVID-19, bota duket se po i druhet një luftë të re biologjike apo nukleare. Europa ka nisur planet e masave nga ekipet shëndetësore për trajnimin dhe përgatitjen e tyre ndaj çdo situate të mundshme. Bashkimi Evropian ka financuar mijëra euro për sigurimin e pajisjeve të veçanta mbrojtëse për ekipet mjekësore që duhet të ndërhyjnë në incidente të ndryshme kimike, biologjike apo nukleare. Pas mësimeve që na dha pandemia COVID-19, Europa duke se po përgatitet për urgjencat që mund të vinë nga sulmet e ndryshme kimike, biologjike apo nukleare. Pjesë e planit të masave është edhe Shqipëria. 220.000 euro ka financuar Bashkimi Evropian për pajisjen e urgjencës kombëtare me veshje dhe materiale speciale në rast ndryrje për çdo urgjencë që mund të shkaktohet nga incidentet kimike, biologjike dhe nukleare.
Skënder Brataj, drejtori urgjencës kombëtare, thotë se punonjësit e shëndetësisë duhet të jenë të përgatitur për çdo situatë të mundshme. Duke përfshirë për diçka më të madhe se sa një urgjencë apo një incident, një shpërtim magazine. Ne përgatitemi gjithmonë të jemi gati për çdo lloj urgjence. Por si që dim, përdorimet industriale, përdorimet e përdiqme të këtyre lëndve, janë në rendin e ditës, luftrat kanë qënë, janë dhe do t'jenë, dhe reziku është gjithmonë, por në përgatitin të nuk është do të ndryshojnë në një gjithë më shumë, ne duhet jemi gati që t'i përgjigjemi këtyre loj emergjensave. Qendrën dhe emergjensë mjekësore ka marrë 220.000 euro materiale për këto loj emergjensës duke përfshirë tendat e dekontaminimit në rast infektimesh të tilla ose urgjencash të tilla, veshje tipike speciale për të hyrë në ato zona të rrezikshme, materiale të tjera ose detektor të cilat kanë të bëjnë me identifikimin e lëndës që e ka shkaktuar, që mund të jenë kimike, mund të jenë biologjike ose radioaktive, që për herë të parë i kemi në sistemin tonë shëndetësor. Brataj kujton 8 marsin e 2020-s kur në Shqipëri u identifikuar rasti parë me COVID. Kreu i urgjencës zbulon se sa të trëmbur dhe të papërgatitur ndiheshin punonjësit e urgjencës, të cilët do të kryenin transportin e pacientit zero. Më kujtohet shumë mirë skena e parë ose rasti i parë i cili u zbuluan datën 8 mars në darkë dhe ndërhyrja ishte rreth orës 12:30 të natës, që përkoi pasaj me datën 9, ku ekipi i parë që erdhi ishte shqetësimi më i madh që duke qarë si mund thuash që kam fëmijë, si shoferi, si mjeku, si infermieri, sepse ishin urgjenca që nuk ishin përballuar më parë. Dhe sigurisht që duke folur me ta, duke sqaruar që ne tani jemi për këtë punë dhe duke shkuar me ta që aty filloi pastaj përgjigja ndaj COVID-19-s. Përfaqësues të projektit mbështetës së Bashkimit Evropian kryen trajnime me punonjës të urgjencës së Tiranës, të spitaleve rajonale por edhe të shërbimit zjarfikës. Ndërsa në ditët në vijim, urgjenca kombëtare pritet të kryejë demonstrime me pajisje të reja mbrojtëse për urgjencat e veçanta kimike, biologjike dhe nukleare. Shqiptarët janë më të palumtur se rusët të përfshirë në luftë me Ukrainën, këtë tregon në raporti i fundit i lumturisë në botë që rendit shtetin tonë në pozitën e 87. Kosova është vendi më i lumtur i rajonit, ndërsa lista kryesohet nga Finlanda. Shqiptarët janë më të palumtur se rusët. Të paktën sipas vlerësimit të raportit të lumturisë botërore të publikuar këtë të mërkur, vendi ynë rezulton i 87-ti në renditje, kurse shteti i Putinit të përfshirë nga lufta në Ukrainë në vendin e 72. Shqipëria ka humbur 4 pozicione në listë krahasuar me vitin e kaluar. Qytetarët në Kosovë janë më të lumturit në rajon, duke u rënditur në vendin e 29. Vlerësimi bazohet në mbështetjen sociale të ardhurat, shëndetësia, liria, bujaria dhe mungesa e korrupsionit. Se përket shtetit më të lumtur të botës, për të 7-in vit radhazi, vijon të jetë Finlanda sipas raportit, po ashtu nuk ka patur ndryshim as në vendin e dytë dhe të tretë, që përkatësisht mbahen nga Danimarka dhe Islanda. Është e dukshme që lajmi kryesor është që Finlanda dhe Danimarka kryesojnë sërish raportin e lumturisë në botë, dhe që vendet skandinave dominojnë peshën e parë. Në fund, Afganistani ka rëshqitur edhe mëtej në aspektin e mirëqenies. Cilësia jetës në Afganistan është jashtëzakonisht e ulët. Sipas raportit, në Gjermani, Francë, Britani dhe Spanjë, të moshuarit janë më të lumtur se të rinjt, ndërsa në Portugali dhe Greqi është e kundërta. Pasuria është një gjë, por pastaj ka dhe një jetëgjatësi të shëndetshme, e cila është gjithashtu shumë e lartë në vendet skandinave, ndërsa në vendet të tjera të pasura si Shtetet e Bashkuara, jetëgjatësia në fakt po bie për segmentet të caktuara të popullsisë. Vendet skandinave dallohen realisht edhe në strukturën sociale. Pra njerëzit i besojnë njëri tjetrit, u besojnë institucioneve, kanë mbështetje sociale në dispozicion për ta, si institucionalisht, ashtu edhe personalisht. Raporti i parë i lumturisë botërore nga rrjeti i zgjidhjeve për zhvillim të qëndrueshëm, i cili është një iniciativë globale e Kombeve të Bashkuara, u publikua në vitin 2012. Rreth një vit nga zgjedhjet e ardhshme parlamentare, Lulzim Basha mblodhi në një tryezë forca të ndryshme politike në atë që e quajti harku opozitar euroatlantik. Mbyllja pa një produkt i Komisionit Reformës Zgjedhore, ku ai ka njërin prej dy bashkëkryetarëve, konsiderohet prej Bashës si një këmban alarmi për interesat e shqiptarëve. Ndodhemi më pak se një vit nga data fillestare e caktimit zgjedhjeve sipas kodit zgjedhor. Në një moment
tërsisht të para përgatitur në një pjesë tjetër e politikës për t'i mohuar shqiptarve përfitimet e një reforme të vërtet zgjedhore. E një dit para përfundimit të mandatit të komisionit bipartizan të reformës zgjedhore, pa një reformë zgjedhore dhe me një kod zgjedhor të cunguar dhe të goditur dy herë nga vetë gjykata kushtetuese, edhe sa i takon hersit, edhe sa i takon detyrimit për bërjen efektive të votës së shqiptarve që jetojnë jashtë Shqipërisë. Këto janë emergjenca që lidhen drejt për drejt me procesin. Detyra jonë në një situatë normale është jo më pak se sa hartimi dhe shpalosja e një alternative të plot e të besueshme qeverisë, por përgjegjësia për zgjedhur atë apo për të vazhduar për të qeverisur nga monarkët e pas tranzicionit është e qytetarëve shqiptarë. Edhe unë si avokati personalisht preferoj një sistem të pastër majoritar. Asnjë nga bashkëpunëtorët e mi nuk e di këtë, nuk është i surprizuar në kjo. Por si Parti Demokratike në kontekstin aktual zhvillimeve, ne kemi mbështetur dhe kemi kërkuar një proporcional kombëtar me listat hapura, me votim elektronik dhe numrim elektronik. Kombinimi i këtyre rrethanave bën të mundur votimin e diasporës, votimin e shqiptarëve jashtë Shqipërisë. E kemi ardhur këtu në fund të ditarit informativ të drekës. Si gjithnjë, ju kujtoj se për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit adysjen.com, sikurse mund të informoheni në kohë reale edhe përmes rrjeteve tona sociale. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj.